Nderuar teleshikues, mirëmbrëma. Në vendin tim, në vendin tënd, një kokë e çmendur të gjithë i çmend. Sot, në orët e pasdites, gjithë forcat militare të këtij vendi, policia e para, drejtorët më të rëndësishëm të saj, shteti i gjithë në këmbë, për të çuar në qytetin e Shkodrës, Edi Ramën. Për ta ulur faqe disa njerëzve, dhjetra njerëzve, qindra njerëzve ndoshta. Dhe jo, këta janë protestuesit, në fakt është kronika e ditës së sotme, kronika e ditës së sotme, që ndoshta vijon dhe në këto orë, por ai duhet të shkonte me të gjitha mjetet dhe me të gjitha mënyrat, me ndihmën e të gjitha forcave, ato speciale dhe jo speciale, me ushtarakët që shfaqeshin dhe dominonin në sheshet e vogla të Shkodrës, gazi madh losjellës që përmbysi dhe uli në tokë edhe foshnja, në lokale dhe në ambjente të përreth, që kryeministri i vendit të ishte në Shkodër. Në regjion se më bën të mundur, në studion time sot do të ishte për pjesën e rëndësishme të përgjimeve edhe ish deputeti Partisë Demokratike Flamur Noka, nëse regjion më bën të mundur, ja pra shikoj ndiqini, po. Regjia më bën të mundur lidhjen me zotin Noka? Po. Zotin Noka. Mirëmbrëma. Ju kemi jam unë që po flas në ekran se ju jeni në telefon dhe portreti juaj sot në Shkodër, në orët e vona. Çfarë ndodhi aty? Fillimisht ju kërkoj ndjes për pamundësinë për të qenë prezantativ zoti Arkipi, por besoj që keni ndjekur situatën. Jo, unë pas një gjendje shumë të vështirë, ju gati nuk shikonit. Unë kam përjetuar një moment për 20 minutash që nuk kam arritur asht të shikoj, asht të hapsyt që të shikoj. Ka qenë një barbari e pashoqe që sot qytetarët e Shkodrës kanë parë. Ju jeni dëshmitar, pat vetë live, ne kishim një protest tërësisht qytetare, zonjat ishin në rrjeshtet e parë, dhe nuk kishte asht një shenjë që mund të kishte dhunë apo të diçka tjetër. Protest civile dhe qytetare. Protest e cila kërkonte vetëm një gjë, zbatimin e kushtetutës, zbatimin e ligjeve të vendit, mbrojtjen e demokracisë, mbrojtjen e vlerave. Pra, çfarë ndodhi konkretisht pa këto fjalë të? Çfarë ndodhi sot konkretisht? Hyri kryeministri? Ajo që ishte e paparashikueshme dhe e papritshme. Ndodhi që policë të urdhëruar me urdhra politik trajtua qytetarët e Shkodrës si të ishin barbarë dhe jo si të ishin qytetarë. Ndodhi ajo që askush nuk mund ta merrë në vend. Terror dhe gaz të cilës mbi qytetarët shkodranë. A pati të plagosur të dëmtuar? Ka padur disa të dëmtuar, një nga dëmtuar e disa vetë, po të jemi në studiet, më shikoni, jeni sigur që i do të keni vështirë për njëpni. Po unë i kam parë ato skena, i kam parë. Do të keni vështirë për njëpni, ndërkohë që disa janë vjetra të plagosur që kanë përfunduar në spital. E cilësoj në një protest tërsisht qytetare dhe në një protest tërsisht majësore. Kur u përdor gazi i losjellës, njerëzit, demonstrusit, protestusit, ishin të atakuar me policin, cili ishte shkaku që u përdor gazi? Në mënyrë absolute nuk ishte. E vetëmja gjë ishte dia e parë e protestës u afrua me kordonin policor dhe në një mënyrë të deft tërsisht të pabes karakteristik për një regjim banditësh apo regjim kriminal, ata lëshuan direkt në sy zonjave rrath parë dhe ne disa prej me shqishim aty. Qëfar ishte, Flamur, qëfar ishte thelbi i protestës? Pse? Thelbi i protestës ishte jemi në mbrojtje të dekretit, jemi në mbrojtje të kushtetutës, zgjedhje me 30 qëshorë nuk ka në Shkodër, nuk ka në të gjithë Shqipërinë dhe nuk mund ketë. Data 30 mund jetë një datë private e Edi Ramës, por nuk është një datë kushtetuese për të bërë zgjedhje në Shqipëri. Ky ishte thelbi i protestës dhe Edi Rama nuk ishte i mirëpritur në këtë qytet të cilin e ka dhunuar, e ka shkelur, e ka poshtruar me krim, me banda. Policia ka përdorur sipas jush gazin losjellës duke dëmtuar qytetarët pa asnjë shkak, thoni ju. Pa asnjë shkak dhe po ta shihni, nuk ka asnjë përplasje të qytetarëve me policinë.
nuk ka asnjë, nuk është asnjë moment se të gjithçka ka qenë live. Nuk ka as përplasje, as i gjë. Ka qenë thjesht një afrim i qytetarëve, të cilët kishin deklaruar më përpara, kishin njoftuar edhe policinë përpara edhe bashkinë, një marshim proteste. Pra ishim në një marshim proteste. Dhe vetëm kaq. Duke sigur në një nga momentet, se ju e njini atë zonë, përgjithsisht Veriun, duke në një moment kur kryeministri deklaroi që ky ishte një tubim i Partisë Socialiste dhe i Partisë Socialdemokrate, njerëzit filluan të bërtisin duke sikur ishin njerëz të marr borxh, nuk ishin socialistë. Ajo që mund t'ju them me siguri absolute, sot në atë shesh ku ka folur nërgjatësia ti kryeministër, nuk kishte, vetëm Shkodranë nuk kishte. Kanë ardhur rreth 200 autobuza. 200 autobuza në Shkodër për të bërë mitingun në... 200 autobuza për të bërë mitingun e Dirama. Pra e kishte si miting kombëtar aty? Në Shkodranë. Nuk e di, dhe më thënë e kam, nuk di t'ju them. Di t'ju them që aty në Shkodranë... Flamur, ne do t'kishim shumë dëshirë që ju të ishit në studion tonë sot, sidomos për pjesën e dytë të emisionit, i cili ishi lidhur me përgjimet në një zonë ku shpesh njerëzit të cilët janë kapur, si thuash, me pras në dorë, kanë përmendur shpesh edhe emrin tuaj. Nëse ju udhtoni dhe mbrini në Tiranë, brënda limiteve të emisionit tonë, jeni i mirë pritur. Sepse mua një orë gjysmë duhet që të bëj rrugë dhe ke ju. Nëse regjia do të komunikoj me ju dhe nëse ju do t'jeni në Tiranë, unë ju presë në studio të komunikojmë qoftë edhe 5-6 minuta për të marrë një përgjigje tuaj rreth problematikës së Dibrës, ku ju keni qenë i pranishëm dhe shpesh ata që janë përgjuar, kanë janë kapur në përgjim përmendin emrin tuaj. Ju falenderoj shumë që hytë ishit në lidhje me mua në këto momente. Rikthehemi në studio, nderuar teleshikues të ftuar në mbrëmjen e sotme, është një situatë e cila sjell problematika të tilla që shpesh mund të ndrojnë edhe njerëzit në tryezë, por edhe për shkak të ngjarjeve që të një pasnjeshme. Është një situatë që Shqipëria, vendi ku ne jetojmë, po shkon në drejt një drejtimi që gati-gati të pakuptueshëm. Fatos Lubonja, analist, është i ftuar i mbrëmjes sotme, Entona Bileka, analist të dosja.pl, Klodiana Lala, gazetare i njohur e News 24, faleminderit, Klodiana, mentor Nazarko, Konica.pl, faleminderit, mentor. Faleminderit. Në lidhje pas disa minutash kur ne të vijojmë bisedën, do tjetë me mua kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi. Për disa një grup pyetjesh. Zonja Lala, faresh kurtë në mënyrë të qartë, ju jeni një gazetare shumë e njohur dhe keni një prognozë tani të arrestimeve, ndalimeve që janë bërë në Shqipëri, sidomos në pjesën e Veriut, ku ka patur shpërthime dhe revolta, sidomos pas dekretit të presidentit Meta. Në fakt, si pari këtyre përplasjeve që lidhe tashmë me KZZ-t, ka nisur në Tropoj, janë 4 arestuar atje, sepse duhet kemi parasysh që janë 2 palë në konflikt, Partia Socialiste vendosur për zhvilluar zgjedhjen 30 qershor dhe opozita e cila kurse si nuk pranon të shkoj në këto zgjedhje. Janë 4 arestuar në Tropoj dhe 7 të shpallur në kërkim, më pas situata ka vijuar e tensionuar, aty ku arritin fakt edhe kulmi në Shkodër, ku u dogje dhe shkolla Shenaze Juka, dhe gjitha materialet zgjedhore. Për këtë ngjarje krahas të tjerëve është arrestuar edhe ish deputeti i Partisë Demokratike Bart Spahia. Në fakt është arrestuar mbrëmjen e djeshme, nuk ka patur një vendim apo urdhër nga ana e prokurorit apo mas sigurie nga gjykata. Ne kemi disponuar gjatë ditës së sotme. Po ndoshta ai ishte arrestuar, ndaluar që të mos ishte sot në Shkodër.
Mbas është edhe kjo, por ideja është që në urdhrin e ndalimit, ne e kemi transmetuar gjatë ditës në News 24, megjithatë unë do të vënë në dispozicion, është një ndalim me iniciativë të oficerit policisë gjyqësore. Pra, ndalimi për iniciativë për gjithë ata që e kanë të paqartë, është momenti kur një oficer i policisë gjyqësore ka dyshime që personi ka kryer vepra penale dhe sigurisht është përkundërtim të pronës, përkundërtim forcave të policisë etj. Situatë tensionuar ka patur edhe në qarkun e Kuksit, ka patur edhe në Kavaj, gjithashtu ka qenë shumë nxehtë sepse krahas arrestimeve kanë shkuar deri në 34 procedurë, por ka patur përdorim të pakontrolluar të gazit lotësjellës dhe e them pakontrolluar sepse sikurse edhe ditën e sotme pra këtë mbrëmje në Shkodër ashtu edhe në Kavaj nuk ka patur veprime aq të dhunshme në këndvështrimin e tim, por edhe të shumë personave të cilët e kanë ndjekur nga afër situatën që të ketë përdorim të gazit lotësjellës. Madje ka patur edhe vetë punonjës policisë të lënduar nga kjo gjë. Për shembull, po të referohemi situatës së sotme në Shkodër, është një polic bashkiak i lënduar, është një fosh, një vetëm një muajshe, që është lënduar nga gazi lotësjellës sepse është hedhur në ambient përjashtë dhe përmes dritares ka hyrë dhe ka krijuar problematik tek foshnja. Një vajzë rreth të 15-tave dhe një efektiv i forcave të ndërhyrjes së shpejtë, sepse duhet kemi parasysh që në Shkodër pati edhe goditje me sende të forta, si gurë, shishe dhe sende të tjera. Kjo është situata për momentin. Përmbledhas numri të ndaluarve, të arrestuarve nga policia sa? Po më shkoi deri në 60 janë të proceduar dhe kemi afro 12-13 të arrestuar dhe kemi edhe të tjerë persona që janë në kërkim. Për shembull, ish deputeti Spahia ishte fillimisht në kërkim policor, është tashmë zyrtarisht një arrestuar dhe pritet dalë për masë sigurie në gjykatë. Megjithatë, edhe me protestën e sotme, pra se kishte nga njëra anë zoti Rama që hapi fushatën zyrtare në Shkodër, por nga ana tjetër, zonja Ademi dhe mbështetësit e opozitës që tentuan të bënin një marshim protestë, nëse mund ta quajmë kështu, por duke qenë se të dyja palët përplaseshin në pedonale, u krijua edhe situata e konfrontimit me forcat e ndërhyrjes së shpejtë. Ljubonja, me sinkronet tona që ndoqët, po dhe me çfarë keni ndjekur gjatë tyre ditëve, ku po shkojmë? Ç'po ndodh? Po që të kuptojmë se ku po shkojmë, duhet të dëgjonim, besoj se kanë dëgjuar, fjalimin e kryeministrit sot në parlament, ku me dy fjalë ai konsideron veten e vet shteti dhe të tjerët anti-shteti. Dhe anti-shteti nuk do të fitoj, tha, kundër shtetit. Pra, problemi është cili është shteti dhe cili është anti-shteti në këtë rast. Shteti, për mendimin tim, është kryeministri që identifikohet me shtetin dhe me Shqipërinë, bile, sepse normalisht shteti është shumë e gjerë, është dhe presidenti shteti, apo janë të gjitha institucionet, nuk është vetëm... Por, kur shtetin e konsideron si parti shtet, si që kemi pasur, që kontrolon gjithë shka, atëhere mund të quhet që ky është shteti. Dhe ky shtet ka vendosur që të përdorë të gjitha mjetet kundër anti-shtetit, që janë të gjithë kundërshtarët, opozita njën tjetërën, dhe ky është një demonstrim force, një pregatitje për të treguar që shteti i Edi Ramës do të vendosi sundimin e plotë. Do më thënë, jemi për para një partije shtetë, që për para atyre, gjithë atyre që pamë përgjimet, nuk është thjesht një parti, për është një organizatë kriminale e kap, e organizuar, për të... Rilindja e këni fjallën. Ta shikë, disa thonë, rilindja është tjetër dhe partia socialiste është tjetër. Kuptonë ti? Unë nuk jam shumë i bindur për këtë. Qës janë një. Qës janë një. Sigurisht, besoj se mund t'ju them që e mendoni juve për shembull që në vitet 90 Partia Socialiste dhe kjo tregon se cili është ky shtet i sot. Mund të merrte në telefon Recep Mejdani, thoshte mos e çakën, kupton ti, apo Namik Doklja, apo emra të tjerë, ta sa kohë imagjinonti se mund përdorshin ata të tilla biseda, se ku është partia, banda, organizata, duke dhe nga i fjalori që përdorin ata. Dhe tashti, këtu nuk duhet bëjmë strucin. Themi që pritëse, apo më mirë them atë, që tha, ja, ishalla jam në ëndrë, se s'po më ha ujku, gomarin. Është e qartë ai. Aje e ka të qartë. Se ku përshkon? Aje e ka policin, i ka të Sandur Leshin, ata që janë ata, ka tër banditët, tër kriminelet, e thot Flamur Noga,
Unë tha, isha, tha, ishim paqësorë, ne tha këtu. Më mirë mos i nxirë njerëzit i masakrojnë këta, se këta terror po bëjnë atje. Por ama çfarë duhet bëjmë? Ti armatosim njerëzit dhe të bëjmë luftë. Edhe kjo e vështirë është. Po çfarë? Tash ti, o do t'i nënshtrohemi këtia shtetit të këti gangsterit dhe gangsterve, trusti... Lule Lakrës? Trusti i ndërtimeve, që t'ky. Dhe i Lule Lakrës atërë, dhja Hitlerit. Trusti i pastrimit parave të drogës. Këta kjo ka ndruar... Ky është trusti i pastrimit parave të drogës. Nuk është me i Lule Lakrës. Se s'është Lule Lakrës. Ky është trusti... Trusti i Ashashit, tuet, më shumë se sa i Lule Lakrës. Trusti i Ashashit, po mirë. Trusti i kokainës, trusti i drogës. Dhe në që me në krye që i ka kapur gjitha, që... O do t'i nënshtrojmë këtyre, se janë të forta, se thonë, e më të forta, këtë pjesim ne, thotë. Ju, jo, thotë. E dyta, që thate, që të mbarojt, se mos e zgjasë, në fjalimin e tia, që është shumë e nësishme, që të regonë përsëri, që trusti, i Ashashit, i drogës, e identifikonë veten me të drejten, tha, shiko, tha, ta, tha, duan që të mos hymë në Europë, ne, dhe ku e kanë hallin, tha? Këta kanë hallin, tha, se në hapin e parë që do të hidhen për negociatat, Evropa kërkon, jo më këto që kemi bërë në vetingun këto reformat në letër, po kërkon, tha, që të futen në burg, tha, presidente, ishtë president, e kështë e fjallën dhe më thënë, përveshti, përveshti. Pra, këto janë, dhe dhe këto janë, kërcënime, policia këtej, kërcënime të andej, mbyllë një gojen, mos flisni më për vjedhjet tona, pra, nojni, merë në i thërime që tjetoni aty, edhe mbyllë një gojen. Kumëton ti? Ta shi, shqiptarët janë mësuar me këtë situatë, nuk e di se qëfarë si do dali me gjitha të, sepse prapë kam përshtypjen që nuk është da që letë. E nëton me sa shonë në portalin të uaj, ju këni botuar që Edi Rama i ka marë borsh këta qytetarët. Të janë informacione që kanë arë. Po, ku shi ka? Në tha dhe zotiri Noka. Ko? Që janë gjyëtarë të ardhën nga Rethinat, jo nga Shkodra kryesisht, përshka këtë edhe situatës në Shkodra, nuk patë mundësi asë të mbidhen gjyëtarët, jo më të kishtë e gardistë të veshur më në uniformë gardë dhe me mjetet paisur e mirë, që të regonë dhe se kishtë informacionës që do kishtë tensione shumë të mëdha, dhe prezenca e madhe e shtuar e policisë, të regonë dhe që aty më shumë kishtë e frikë se sa dëshirë për të shkuar në miting. Që që ata kanë marë masat me ata, ju e patë që për e të parë kariket ishin në plot të gjitha të kryeministit, se në përgjithsim beten bosh njësa. Bosh beten shumë. Me informacionet tona, ka pasu shumë autobuza dhe sa Zotinoga, nuk e di a janë aqë sa Zotinoga, por ka pasu shumë autobuza në Shkodër, dhe me i dhe ta Rama i arriti ta bënde mitingu. Rama po arrin, mund të arrit e ti... Toma ka ndimuar pak me partinë dhe njeri zoti dhe i fuqishëm në... Aty ku ndimuaj Tom Doshi në Vaun e Dejës, ishe shumë e qetë se aty ku shkoj garda dhe forësa e ndryje shpejnë. Më thënë ishme me qetë aty edhe... Kjo të regon shteti, kjo shteti me cilin... Kjo shteti ku... që po bëhet, dhe të e pak të ide në shtetit, sa zoti Lubonja. Kur Rama tha, shtetit anti shtetit, nuk ishte parasysh PS-n dhe PD-n, ishte parasysh ata, i duan zgjedhje që do bëjnë zgjedhje që është shtetit që ka vënë. Pra ideja është një parti tjetër e vogël, Lubonja i ka ndihmuar, jo vetja e vetë, në Shkodër ai nuk është, nuk ekziston. PSD-ja. Por ai i duaj aty, PSD-ja ka ndihmuar e përmendit e vetë, dhe njerëzit u ngritën aty, se unë pashë të gjithë, njëzit unë gritën aty dhe bërtitën e mërën e tjetërit, sepse ishë njëzë të ti, nuk ishë njëzë, nuk ka pësë e janë njëzë aty, po... Shtetit anti shtetit. Po PD-ja ka aty, se Flamur Noka është të PD-ja aty, apo... E ishte përfajsu si partiz demokratike, edhe njëzë të tjetë. Se PD-ja... Voltana Ademi, kretare bashkisë. PD-ja s'ka njëzë, po hyrë, bugur, bugur. Po PD-ja kush Josefina, të lutem. Ndërtojmë narrativa... Josefina nuk është më në... E kuptoj, po, është njëri që është me integritet... Në organizatën e Partisë Demokratike. Të lutem, jo, të lutem, të lutem. Jo, të lutem. A është me integritet, dhe? Jo, jo, jo. Kur vjen fjalla... A është heroina. Jo, jo, kur vjen fjalla, të lutem. Kush ka thënë që është heroina? Jo, jo, kur vjen fjalla... Po jo, nga njëra narrativë, unë nuk besoj që ti je i përket... Tani, kur lufta në Zargo, mendoj unë, shkon të Luli, do më thë që të mos jetë Luli, dhe letë jetë e drama, edhe 1000 vjetë, me këto që po bënë, ne si gazetarë, ndoshta, duhet të reflektojmë në ndryshe, se ju se kini marë Josefinën si persona është erë tjetër,
e thrisin sot për një qendrim të Facebook saj, që është një luftë personale, mendoj unë, me Bashën. Më bën përshtypje që s'ka një përfaqësues Shkodrës, ku diun. Po e kishin ndaluar, e arrestuan në Tiranë, ju indi. Po pse vetëm atë ka Shkodra? Po ai ishte deputeti. Po më s'po kuptoj ti do thua që s'kishte. S'kishte një fjalë. Ka fjalë më bëri përshtypje që për ngjarjet në Shkodër bëhet fjalë. Jo, kjo është për ngjarjet në Shkodër, po fliste zoti Noka, kupton, kë më bëri pak përshtypje. E morë fjalën për kjo është ky është kuptimi kësaj që po them. Se me që po thoni që ai ka qenë dërguar, ai ka qenë dërguar aty. Në pjesën veriore zakonisht shkon Noka në të gjithë. Ambient duke filluar nga Kuksi dhe në zonat e tjera. Por ndoshta ka qenë dhe një emergjencë sepse deputeti kryesor, ish deputeti kryesor u ndalua dije në mesnatë, afër mesnatës nga forcat policore të kryeqytetit. Ma gjandarët e Xhevitit, si thotë. Tani Noka, që të jemi të sinqert, Noka shkon aty sepse Noka konsiderohet si... Për të bëm para këto gratë që bëm protest për sërë. Konsiderohet si njeri i forti për dësë. Abe, ja. E kjo është për dësë, po ja. Si që i tha kryeministri ati Keqit. Keqit. Keqit si kishte i Keqit, apo Keqit. Keqit. Tha qa është flamuri para teja, i tha ma qa është ta i tha. E në do li, e në do li, e në do li. Po, e kështë e rarë flamuri atë me 50 vetë. E kështë e rarë me 50 vetë. A i tha qa është flamuri para teja, ju do të tërmet, tha i tjetëri. Jo, a i tha mos për shëri, tha. Tani unë këtë të gjoha që a i tha qa është flamuri para teja dhe e vërteta është që para gjitha thaj forcët ma... Pa ju të kjo, se do kemi kote, këti kemi dhe këtë lojë normale, shumë të lojë për plasis. Ju si e mendoni, Zotin Azarko, ku po shkojmë me dhe gjitha këto që shini? Ju e një gazetar relativisht i vjetër, njifni edhe, po thoi se gjitha zësionin shqiptar. Po, që po shofun, është kjo, unë mendoj që Rama, do më thëmë kryeministri, qeveria, du të kishtë zgjedhë një mënyrë legale që të përballet me dekretin. Do më thënë, gjykata kushtetuese, unë jam plotësisht dakord me atë që gjykata kushtetuese vendos për dekretin. Ishte i liqshëm, ishte kushtetues apo jo. Por në pamundësi të funksionimit gjykata kushtetuese, mund të ishte zgjedhur një rrugë gjysëm reale, po thejmë, o kolegji zgjedhor, o gjykata administrative, gjykata apelit, këtë nëse shfarë, për t'i dhe një përgjithë, sepse jemi në kushtet e bashkjetesës së dy akteve, dhe më thënë, dekreti pari presidenti që ka shpatë 30 qeshorin dhe dekreti dytë që ka shpëqizuar. Në gjykimin tim, kryeministri nuk mund të vazhdonte me këtë linjë, si pas cilës është fuqi dekreti pari. Ky është konsiderata ime e parë në lidhe me situatën ku jemi. Konsiderata dytë është që ku po protestohet? Po protestohet në ato bashki të cilat udhëhiqen nga demokratët. Pra, në ato vatra, qëndra, pushteti, të cilat komandohen nga demokratët. Edhe që në i farë mënyrë shofin me plotësisht drejt që në zgjedhjet e 30 qeshorit, në thonjza, për i qymë për duhet, ata do të detyrohen, nuk e di sa do arrin të talqojnë ato pozitët e tyre, që të ikin të lënë pushtetin. Pra, kemi një mobilizim të atyre vatrat pushtetit, ku është opozita, dhe im tani që kontrolën opozita, për të kundërvën zhvillimit zgjedhjet. E treta, e teta që do e thoja, kemi në gjykimin tim dhe i loj friket qëndrës, do më thonë Partisë Demokratike në qëndrë, pas kërcënimit Amerikanë, që kush i kundërvijet aktivitetet zgjedhore mund të shikoj edhe futin e emrit listë zezë, dhe kemi delegimin e përgjegjësive në bazë. Kjo është që shofun. Nuk shof, sigurisht, po t'isha unë, po asë unë, asë fatosë se si jemi politikë dhe se politika është epistë, dhe mësit që duket, është nëzit njerëzit për plasën, bëndhun, nëzit gratë, vë gratë për para, pësaj gjurën me gurë, policët, a gjurën me në gjithë tjetër, nuk do kisha zgjedhur këtë skenarë. Mi po jemi në këto kushte, dhe në informacionit që kam unë, përveç këmgulljes, frikës, nuk e di, se në atë mitologjin e opozitës, apo një pjesë tonë, Rama është një efikacak. Me sa duket, është dikush që trimëron. Dhe në informacionin tim është bashkësia ndërkombëtare që e trimëron, që i thotë, bëj zgjedhjen 30 qershor, se nuk duam që të krijohet një precedent për Ballkanin, ku secila palë mund të thotë, nuk duam zgjedhje, shtyjeni se s'jemi gati, ose këta do t'i vjedhin, ose këta po i vjedhin,
nuk duam shndroj presidenti dhe mbas 3 qeshor të bëjmë marrëveshjen më të mirë të mundshme me opozitën. Kjo këto janë ato çka di, po edhe që janë burim. Ka një problem me të dekretin e presidentit. Jemi në bisedë të gjithë. Dekreti i presidentit është ndoli dhe u quajti palishëm nga Partia Socialiste. Po çfarë ndodhi? 3 ditë pas daljes u publikuan fletoren zyrtare. Nga ky moment është apo jo i quajtur i palishëm politikisht, ai bëhet detyrimisht i zbatueshëm për të gjithë. Edhe për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, edhe për bashkitë që e Partisë Socialiste bile. Kështu që bashkitë e opozitës vetëm sa kanë zbatuar një dekret që është botuar në fletoren zyrtare, aty hyn fuqia. Fletoren zyrtare ka botuar drejtoria e botimeve zyrtare që varet nga Ministria e Drejtësisë, nuk e ka botuar opozita. Pra, është e ka futur kjo qeveri dekretin e presidentit në fuqi, nuk e ka futur opozita. Ai instrumentat deri në botimin. Ai mund të ka kohë dyja për të publikuar. Ka kohë dyja për të publikuar ai dekretin e presidentit. Gjatë këtyre dy javëve ata kanë filluar një truk për të çuar çështjen në gjykatën në kolegjin zgjedhor nëpërmjet tregjes Hidajet Beqirit. Hidajet Beqiri thotë nuk ka zgjedhje dhe unë do të rishem. KQZ-ja s'e ka pranuar dhe e ka çuar në kolegjin zgjedhor. Derisa kolegji zgjedhor të marrë çështjen e Hidajet Beqirit, do të hedh poshtë dekretin, se doja ta saktësoja. 24 ka vendim nga kolegji. Po, në datën 24. Derisa kolegji zgjedhor. Brenda kësaj jave. Po. Në datën 24 kolegji do duhet të pranojë nëse vendimi i komisionit qendror për partinë Uniteti Kombëtar i Hidajet Beqirit që do ta realizojë sepse Hidajet Beqiri është i futur për këtë qëllim. Po pra, është e rëndësishme shumë. Që do thotë në një farë mënyre janë marrë masat për të pasur një atakim në gjykatë. Presidentit nuk kishte pse të publikojë para datës 24 sepse ka dy javë fat publikimi i fletoren zyrtare. Pra nuk do ishte i detyrueshëm për të zbatuar sot nga kryetarët e bashkive dhe nga KQZ-ja nëse nuk do ishte publikuar. Kush e publikoi Ministria e Drejtësisë? Nuk e publikoi opozita, as Meta, as presidenca. Po. Dhe gjithë ky konflikt që ka lindur për shkak të hyrjes fuqit të dekretit, është një konflikt që ka lindur nga Ministria e Drejtësisë, nga vetë qeveria, nuk është se ka lindur nga presidenti. Po pse mendoni ju? Kjo është për të partë. Pse dhe mentori e tha që Rama duhet të gjente një mënyrë tjetër për ta rrezuar. Këtë se dion ti dajeti. Pse e dhan plus? Jo, këtë është idejeti doli aty para komisionit të rrezuar. Dhe tani kjo të kolegji. Presidenti ta takoni më së duke. A është rezoluta e parlamentit dihet ta urant ballo bëri thirrje kryetarit të bashkisë të njohin rezultatin e parlamentit. Rezultati i parlamentit nuk është ligj, nuk është as akt ligjor as nuk ligjor, nuk është i zbatueshëm. I zbatueshëm është ai publikohet fletore rezultate. Pra, nga një anë qeveria publikon jep fuqi dekretit presidentit dhe nga ana tjetër thot ai që zbaton dekretin e presidentit futet në burg. Sepse vetëm këtë mënyrën tonë jepni të drejtë Hidajet Beqirit për shkuar dhe për ta atakuar në kolegjin zgjedhor, sepse Hidajet Beqiri në momentin që është paraqitur në KQZ në fakt i referohet dekretit të presidentit dhe thot meqense un jam njohur dhe kam rënë në dijenin të këtij dekreti, kërkoj që regjistrimin e partisë nga zgjedhjet e 30 qershorit. KQZ-ja tha pamërsisht që të marr fuqi ligjore dhe që të ketë një proces gjyqësor sepse nuk do të kishte objekt ndryshe padia. Që do thotë kolegji zgjedhor, mendoj, është shansi fundit për t'i dhënë fund edhe kësaj situate, në varësi të vendimit që do të ketë në datë 24. Nëse kolegji zgjedhor do t'a lërë në fuqi vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, më pas nuk kemi nuk e ka vënë në Luboja, kjo në fakt kolegji është një hallë shumë e rëndësishme. Për të ditës së nesërme. Jo. Luboja ka të drejtë në këtë pikë. Sepse nëse ne hymë në teknikalitetet e tila, ne e spjeguam, deri tani, ndaluam në këtë pikë, Klodi, për t'ju thënë njerëzve, që Hidajeti, si dikur, është marrë tani për të realizuar një qëllim dhe ide që ka zoti Rama. Do me thënë, do t'a qojnë në kolegjit dhe do vërtitet me këto ide në kolegjit dhe gjitha këto, që t'ketë edhe i gjoja një mbështetje juridike situar, si pas tyre. Por, Lubonja, këm ngullë të ideja që problematikat janë politike. Gjithçka është politike. Do të thonë ne jemi në një përplasje që vjen pikërisht nga kjo, nga publikimi i dekretit fletor zyrtare vjen përplasja. Vjen nga Ministria e Drejtësisë, vjen nga qeveria, nuk vjen nga dekreti i presidentit. Në momentin që po ju po thoni që kjo përplasje është blerë kështu. Po futën qëllimisht aty. Sentim, kush e ka bërë? Pse? Jo, edhe kjo është interesante pastaj Lubonja. Ai pretekst është kry bie që thua se zoti Meta. Pse u publikua urgjent? E kuptoj. Kjo është, më doli pak nga mande nga, e që po më shifë të yllë, që pse po e teknikalizoj diskutimin. E vërteta është botimi, mund tjetë arsye që, nuk e dija faktin e Hidajetit, që të kryoj një pretekst për ta atakuar artificialisht në një nga këto, në kolegjit zedhore, në gjukatë administrativë. Mendoj që kjo është arsye. Por Zoti Meta nuk ka thënë që dili dhe digjni KZ apo
bëni protestat e KZZ. Domethënë nuk është që automatikisht ai është pretekst, sigurisht. Kjo është kjo. Po, edhe kjo është i pamje që krijon kundërvendjen e një pjesë të shtetit kundër një pjesë tjetër. Nuk është që dekreti ka dashur të bëj atë. Apo dekretin nuk e dim çka ka dashur, ne dim që ata që publikuan dekretin e futën në fuqi, duke kjo është çështja e dekretit të zgjidhen ton vetëm çka ka kushtetuese për sa nuk e ka kushtetuese, ose gjithë atërat janë artifica. Ju lutem, një nga miqtë e mi gazetar më shkruan që ai mitingu sot në Shkodrë të gjitha është edhe një përpjekje për të ikur pjesës së rëndësishme të përgjimeve nga që dita e sotme është mjaft e ngarkuar. Ne do ndalemi gjerësisht në këtë pikë. Unë i lutem regjisë nëse ka në lidhje të drejtë për drejtë zonjën Kryemadhi. Jo sepse zonja Kryemadhi, se këtu të gjithë të mashtrojnë nga pak, është një televizion tjetër. Dhe në duke forë, se po përsërim në shkruen. Nëse ka kohë, më shesë ashtu e mos dalë tu, se ne nuk e kemi da shumë, aji shumë nevojshme. Nëse ajo do të shkonte në disa televizione, mua edhe nuk më hynë në punë, se kështë një mëndje shumë e madhe që kështë e disa do thot në 8 vende, po dojtë vej sot gjithë natën. Me gjitha të regjia bëndë një përpjekje, dhe ne vëjojmë bisedën tonë. Pa praninë dhe pa nevojnë, zonjës. Ose shkikera kipi me zonjat me këtë gjua. Jo, po zonjë. Po që se jemi të shkodra. Po jo, po duhet më thuash, ma unë jam në lidhje këtu dhe duhet... Unë s'kam gjelozi për asë një nga kolegët e mi. Nuk kam, e po, nuk është shumë. Me gjemi të shkodra sot, dojë të thërë e diçka për të shkodrës. Zonjë Rama sot për e parë të regoj diçka nga bisede që ka bërë me Ruzim Bashën Dhe i thaj që unë i thash do bëjmë kështu me zgjedhjet, s'do kemi fjallë pasaj, dhe i ra dakord që nuk do kemi fjallë pas zgjedhjeve, nuk do e shajmë Shqiprin, do punojmë për integrimin e tjera tjera. Dhe pasaj thot pas pushimin e dverës, Ruzim Bashë arri me mëndje tjetër. Mëndje tjetër Ruzim Bashës është ajoj që nga ka quar në këtë pik, ku dorën përgjimet dhe vërtetuan shdo akuzë që ka bërë opozita. Zoti Rama nuk i bërë mëndifare përgjimet që ishin shkaku, që tregojnë shkakun e prishje sa saj marveshje të 2017-ës. Pra, marveshje e 17 majt e ka prishur Edi Rama, sepse Edi Rama nuk bërë zgjedhje. Përgjimet tregojnë, e dosjes 339, tregojnë që nuk u bënë zgjedhje. Edhe 184-ës. 39-ta, përshasim për pas 17 majt të 2017-ës. Në të 17-ës. Kështu që kjo është një pakt i prishur nga Edi Rama dhe përgjimet që kanë dalë nga 339-ta, sigurisht edhe këto të pardjetë të fundit, normalisht japin rrugën kërkesës që ka bërë opozita për dorëheqjen e qeverisë dhe krijimin e një procesi për zgjedhje të lira. Dhe nuk mund të jetë autori i 2017-ës dhe autori i 2016-ës i njëti njeri që mund të bëjë zgjedhje të lira. Zgjedhje të lira duhet bërë nga një qeveri teknike praktikisht sepse nuk mund të jetë njëti njeri që i bëri, që i manipuloi, a i që do i bëjtë ndeshme. Ju bëjnë? Po, do shto unë e kam gabimëre, se ka njerës që janë në optimiste dhe me ndojnë akoma se këto teknikalitetet do të bërë realitete, në kuptimin se duke u marë me këto bisedat, jo gjukata kushtetu, se jo kjo, unë e shikoj gjëndjarë në shumë të rezikshme, në kuptimin që pra, ju shikoni një 30 qeshor? Jo, mërë, s'kam hadhe këtë 30 qeshorin. Nuk kam hadhe fare 30 qeshorin. Se shpun 30 qeshor këtu. Këtu, po të shikosh ato përgjimet e dibrës. Do shkojmë aty. Do shkojmë gjithësisht. Atëherë qatë klasë. Në kjo se do që të shkojmë aty, jo, nuk duhet shkojmë. Ne shkojmë. Po unë këtë bëjde 2-3 pyetje tjera, të kësaj natyre dhe... Për qëfar më pyetje? Më lërë që të themë, atë që disha të themë, pastaj ndoshta i kam kaluar temën, kam dalë në temë tjetër. Po ndoshta s'kam dalë në temë tjetër. Unë mendoj që kjo biseda me teknikalitete që po bëjmë është largë realitetit në kuptimin se këtu përshkohet në një situatë shumë të rrezikshme sepse ka një fjalë të vjetër që thotë krimi ndjell krimin. E dëgjuat juve kryeministrin sot, ta thoshte atje. I ka hikur truri fare, ndonjë? A i thot, do bëjmë, thot, një kod penal, thot, në ligjë në kodin penal, thot, që dënohen 5-10 vjetë mos dalje i ashtetit, ata që bëjmë vjedhje zgjedhore. E kupton ti? Tani,
kur thot një kryeministër kështu ai duhet hiki vetëm për këtë. Vetëm për këtë mjafton që ai duhet hiki. Sepse pastaj sepse çdo krim, se kemi edhe juristë këtu, çdo krim ka përcaktimet e veta dhe vjedhja zgjedhore nuk është një krim, po themi si vrasja. Kjo është një lloj sikur thuash, kush dënohet me vrasje, masi të mbaroj dënimin nuk del dot më nga shtëpia. Kryeministri, kupton ti? Se njeriu mbaron një dënim dhe është i lirë, kupton ti? Ai e thot 5 deri 10 vjet, sepse ai e di që ai prodhon emigracion. Po, do vetëm një gjë për këtë. Ky është dënimi që ata të mos ikin emigracion, po qeverisin nga Tirana. Jo, pra, jo. Ai thot 5 deri 10 vjet do të qeverisun, po i shkelën zë. Jo, jo, kjo. Nuk ka dënime të masë të qeverisë Tirana. Luponja? Ai, domethënë këtu i bashkohen të gjitha, kupton? Bashkohen ose kush tha, kush do tha të shesi margarinën, tha për gjalp, tha te llogarisi 15 vjet burg. Domthon është një kryeministër që mendon me terma dhune, burgu, policie, kupton ti? Është zonja kryemadhi. Ja të mbaroj Lubonja, po. Ky është problemi i madh. Dhe do thoni jo, jo, mos e tallet nuk e ka seriozisht. Po pse më ata çaj në ato gardistët, sa mbistët, çka ka çuar atje në vaun e Dejës që ka rrethuar në Shkodër, kupton ti? Çka presim ne? Që kur digjet Shqipëria fare? Ky është problemi, dhe çfarë do bëjmë? Se cilat janë mjetet? Se s'ka mjete, se s'ka drejtësi. S'ka prokuroria është e kapur komplet, është instrumenti i tyre. Dhe ky është thelbi i debatit që duhet bëjmë ne, si mund dalim nga kjo situatë pa një tragjedi. Ose nëse do rinë nënshtrohemi në diktaturë, hajtë na thotë dhe mentori që është më afër atyre, rrini urtë vëlla, nënshtrohuni dhe shkoni shihni punën tuaj se s'ju lë më njerëj. Kupton ti? Se s'ka rrugë tjetër këtu. Ti dalin ato përgjime, ato përgjime që kanë dalë atje, kupton ti? Ato hedhin në erë Ballkanin, domethënë në një farë kuptimi metaforikisht, domethënë me ato që kanë dalë atje. Ju e pat se çfarë ndodhi në Hungari, në Austrinë me një përgjim. Regjia më ndihmon me zonjën Kryemadhi. Mirëmbrëma zonja Kryemadhi. Mirëmbrëma zoti Rakipi, mirëmbrëma të gjithë. Domethënë për etikë ju duhet të ne jemi miq bashkë, po ju mund të maksimizoni mua. Unë nuk kam asnjë xhelozi me kolegët e mi, që unë jam i angazhuar në një televizion tjetër, se shumë gjëra njeriu në një ditë në disa televizione në një mbrëmje dhe nuk ka çfarë thotë. Ke, jo, zoti Rakipi, është tjetër gjë, sepse tjetër gjë mund thuash me ty dhe tjetër gjë mund thuash diku tjetër. Sepse është atëherë unë atëherë le të përpiqem të bëj pyetje. Le të përpiqem të bëj pyetje ndryshe. Mendoj që po të mjepet shansi edhe ke RTV-ja do të shkoj për të folur që të dëgjojnë ata që i dëgjojnë në Tiranë. Po nuk të lejon aty ty se ai ka të gjitha gratë socialiste që janë shumë. Kështu që mos kish presë aty, nuk të thresë. Me qënë se ti thua, unë mund të përpiqem të bëj disa pyetje ndryshe. Pa tjetër. Sinkron regjia, lutem ta shikoj dhe unë dhe zonja Kryemadhi. Desha, doja që t'ja u tregoja me filxhan në dorë, se qari thot Vallxhorja bari falliu. Shiko këtu thot se si hapet rruga e gjolit këtu thot, dhe ja ku e ke, dhe del thot një i këtu, që është i liri, dhe shiko e faro si e bën i liri zjarë. Zjarë, gjithë gjoli bëhet tigan, edhe këja bëhet ministrë drejtësia. Ti të kam thirur që të mos më thuash sot që kryeministri Rama është i shmendur, sepse unë kam thirur në pjesën e tretë, zotin Koçoko Gdhima, i cili doli me revolt 24 orë më parë dhe tha që ai ishi i shmendur dhe unë do t'i tregoj pse. Unë e kam në pjesën e tretë në një intervistë të rëndësishme. Kështu që do më thuash gjëra të tjera, jo i shmendur. Mos u shqetëso, zoti Rakipi, se kur e kam thonë unë atë, të gjithë më thonit si e thua ti këtë gjë. Që është i marrë. Shtë gjithë vinë me vones tek ato që unë kam thënë pak më përpara. E para njëherë, zoti Rakipi, sa për të qeshur më vjen, por aq edhe keq më vjen. Një kryeministër i cili ka një përgjegjësi shumë të madhe për shqiptarët, një kryeministër që ka mbi kuriz disa përgjime që tha pak më përpara dhe zoti Lubonja, që do të kishin hedhur në erë Ballkanin,
që tregon se si një kryeministër skandaloz është i lidhur me krimin organizuar, me bandat dhe me policinë. Dhe mjafton zoti Rakipi të nxjerr këtë. A e ke realizuar objektivin, thot kryeministri. Po. Çu thot? A e keni realizuar objektivin, i thot një drejtori i policisë. Ma atje u realizua nga 400 vota që merrin në Vlorë, ata marrën më 4000 plus. Shiko, një ministër i ekonomisë. Në Dibër. Një ministër i ekonomisë. Që thret një furgon me kriminal. Për zgjedhjet. Janë tipa problematik, thot. Por ti mbaj ti kesh aty gjithsesi. Në vend që kriminalët janë në burg, kriminalët janë ushtarët e ministrit të ekonomisë dhe i qeverisë. Pra, sa për të qeshur është, aq edhe serioz është problemi. Por ka një problem, zoti Raki. Zoti Rama mendon që do të ndodhë një lloj si në 2017. Falta mbaroj pak, lutem. Në 2017, që doli dhe foli Kazani, Kusia, Garushdja, Tutat, atletët e këto. Tani s'ka më Kazani, Kusia, as Filxhani, as Vallxhorja. Tani fati Edi Ramës është shkruajtur. Është shkruajtur dhe është shkruajtur përfundimisht. Dhe këtë nuk ja ka shkruajtur as Fallxhorja e gjermanishtes që e ka marrë me rrogë në kryeministri, as antarët e Partisë Socialiste, nuk e lexon as me letra, as me horoskop, as me filxhan, por është një fat të cilën ja ka shkruajtur shqiptarët dhe nuk e toleron më asnjëri. Sepse ky kryeministër do vënë që t'japi përgjigje ku do gjej 125 milion euro që do paguaj Beketin. Kam një telefon të, kam një pyetje të rëndësishme që më vjen, Monika të lutem. Ky kryeministër, po. Okej, kam një pyetje të rëndësishme që më vjen nga qyteti Shkodrës. Pyetje pak Monikën, thot. Pse mungonte sot në protestën e Shkodrës LSI e Shkodrës? Deputetët ose të tjerë figura? Sepse në kratë Ramës ishte Tom Doshi, normalisht se ka marveshje me të, janë bashkë në fushatë, socialdemokratët me socialistët, por deputeti i LSI-s në Shkodër, është miku i këtij të fundit, thotë dhe pse s'ishin njerëzit tuaj aty? Jo, kjo nuk është e vërtetë. Nga Shkodra ma dërgojnë, ha? Mirë, personi që ta ka thënë, duhet jetë shumë serios. Ne e dim shumë mirë që dy personat për cilët ai përmend nuk janë miq me njëri tjetrin. E para, një. E dyta, nuk janë. E dyta tani po them diçka tjetër. Nuk ka pas organizim politik sot. Me struktura partia. Sot kanë dalë qytetarët në Shkodër atje. Vërtet kanë qenë spontan tani ju. Po, dhe aq spontan nuk janë gjëra tani. Po, jo, ka qenë spontane sepse Voltana Ademi doli sepse u bëri thirrje qytetarëve që të mos përplaseshin dhe mos të godisnin policinë. Se atje kanë dalë qytetarët se s'mund shkojë një kryeministër që thotë po shkoj të bëj fushatë elektorale me 10.000 policë. Zonja Kryemadhi, vazhdojmë me e lem. Okej. Një javë na ndan nga 30 qershori. Nga zgjedhjet e Partisë Socialiste. Do të kemi zgjedhje në 30 qershor apo jo? Jo, po. S'ka pse të më... Jo, zoti Rakipi, duhet kuptojmë dy gjëra. Zgjedhje lokale me 30 qershor nuk ka, sepse në fletore zyrtare, që votohet nga ministria, e diskutuam, nuk ka. E para, e dyta... Po nëse ata do t'i bejnë... Unë them që do ketë zgjedhje për kryetar partije, me që se zoti Rama para janë 4 vjetëve nuk donë të bënte referendumin brënda partisë për shkak sepse kishte frikë mos umbiste me zotin Blushi, unë mendoj që me datën 30 qershor ka shansin që të bëjë zgjedhjet e Partisë Socialiste. Dhe që është e pamundur, po ju po bëni... Si kryetar i Partisë Socialiste, sepse unë mendoj që zgjedhjet e 30 qershor do të jenë zgjedhjet për kryetar të Partisë Socialiste. Tani, në çështë do të shkoj, por unë kam përshtypje që unë sikundër se ju kam jetuar 30 vjetet e tranzicionit në detyrën që kam tani si gazetar. Dhe ju si politikane që nga ajo kohë e vjetër, 30 vjet politikane, në gjithë të super tranzicion. Kini jetuar dhe 96, se si një konflikt i vogël që qeshej në fillim e gjitha, dhe erdhi dhe gjithë shka u kthye në një betejë ku shqiptarët i drejtuan armë, pistoleta, qiellit e të gjitha. A rrezikon Shqipëria pas një jave një konflikt, një përplasje civile? Unë mendoj që i vetmi njëri që të cilit i intereson një përplasje, një konflikt fizik dhe social është Edi Rama. Sepse vetëm në këtë mënyrë, të gjitha këto skenat e dhunës, sepse të bëjmë një pyetje, zoti Rakipi. Pse do të irritoheshin qytetarët shkodranë nëse nuk do të kishte 1000 forca speciale në Shkodër?
se do iritoshin që do kishte një. Ndoshta kishte më shumë, ëh. I gjithë mund të ketë pasur më shumë, po. Ishte, domethënë nga njoftimet që vinte ne, njëmi që vinte nga civili sampiste drejt me vinë zbritën në mënyrë masive. Vinë njoftime nga Shkodra. E dashka populli kaq shumë. Pse duhet marrë gjithë të policime vete? E para, e dyta. Na dakord që ky zotria që ka në fushat elektorale. Dakord që ky zotria që ka në fushat elektorale. Në çfarë ligji është shkruar që policia e shtetit merr pjesë në fushat elektorale për të mbrojtur kryetarët e partive politike? A është kjo shkelje e ligjit? A është tani, shpërdorimi fondeve publike? Një pyetje tjetër, zonja Kryemadhi, ju e pat fallin që Nxori Filxhan në Pogradec kryeministri. Dhe për ju e kishte fallxore. Po, dhe zoti Irakipi po ju them. Ke një fall për zotin Rama tani e ke. Po ju them. Ana e hedh një fall tani këtu për fundi e Edi Ramës ke Filxhani Monikës do të jetë. Do me thënë fundi e Edi Ramës, është Filxhani tënë. Ke Filxhani Monikës. Po e ke parë, apo jo? Ka dy rrugë Edi Rama për të shpëtuar. Ta thuaj. Zoti Irakimi nuk shof falë, se unë besojnë Zot. Njerëzit që nuk besojnë Zot dhe besojnë tek djalli, shikojnë falë. Por... Ti nuk i shikojnë ato? Dy rrugë. Jo, unë nuk shikojnë. A i e Nxori vetë e pa aty? E pa vetë me edhe a i paka. Zoti Irakimi, se thash dhe pak më përpara. A i ka punësuar falxoren e gjermanishtes, që shef Filxhan e ka të punësuar në kryeministri dhe e ka këshilltare në kabinetin e tij. Si falxore? Vetëm po na thuaj mirë. Personi që se mos merremi me këtë se kjo nuk është shumë serioze. Kjo është në kuadrin e batutave që ndoshta u pëlqen njerëzve. Zoti Rama ka dy rrugë. O të shpëtoj parat, o të shpëtoj kokën e tij. Të dyja bashkë nuk i shpëton dot. Pra ju mendoni që mund ta lejoni që ai të shpëtoj vetëm parat? Dhe zoti Rama po nuk do shpëtoj kohë. Ja Lubonja do të pyes. Do shkoj në burg, zoti i ekipit sepse meqense i ishte lutur dhe ju të dyja nuk ja lini dhe paratë dhe saç nuk ishte lutur asnjë femre tjetër, s'ka që ka çuna të bukur atje ku do shkoj, që do ti nuk do ti lutet shumë. Ka çuna të bukur aty në burg zoti, ha? Që kryejnë në... ja. Meqense ishte këtë merat. Që punë, po. Ja Lubonja pyeti. Se ju flisni shumë sigurt, po dhe ai foli sigurt se si që përktheva unë gjuhën e kryeministrit. Sot i Lubonja ne nuk kemi çfarë humbasim. Po ta mbarojmë. Ne shumë do humbasim skllavërinë e krimit të organizuar. Mirë, po ta mbarojmë. Ka drejt Monika, po ja ta mbaroj pyetjen. Ta mbaroj unë pyetjen që pastaj. Po, më fal. Domthon, siç e kuptova unë kryeministrin, planet e kryeministrit janë të qarta. Domethën ai e tha sot që ju keni frikë nga drejtësia, sepse jeni të inkriminuar, të jeni keni bërë krime, juve ish domethën ish në zëvëndës kryeministri, burri juaj, dikur, presidenti, ish presidenti, i ky ishte përkthimi, dhe prandaj po bëni ju gjithë këtë punë, sepse keni frikë, tha. Dhe, si që kuptova unë, a i planet i ka të qarta që t'ju fusin burg, nuk e di juve si person, po flasë në mund, ca nga juve, ca koka, tha, ca koka që janë, që po janë andi shqiptarë dhe... Kemi nja 10 vjetë që e të gjëmë e diramë që të nga që do të burë. Jo, tani, pytja ime është, pse keni kaj siguri juve që nuk e realizon a i planet tia, po e realizoni juve planin tuaj që të futet a i në burë, ose të shpëtoj parat, nuk e di. Se fitoni juve, jo e dirama e ka, Lubonja. Qar, keni ju më shumë, qar. Zoti Lubonja, jo, sepse ne nuk kemi qa humbasim. Për unë, për si zumbet, është gjithë humbasin. Jo, po ju them, jo. Se të rata shqiptarë që unë nështruan Verozhës, pësi unë nështruan, se kishin qa humbisnin. U sklavëruan, po. Dhe po flasë dhe me përgjegjësinë e familjes time, unë vetëm një gjë humbas, zoti Lubonja. Unë në jetën time politike, sociale, të vetme një gjë që mund të humbas, janë fëmijët e mi. Nuk humbas as para dhe as pushtet. E them, nuk marrë do të përgjegjësi ta them për Ilir Metën, por jam e bindur që edhe Ilir Meta këtë gjë do thotë. Po me që s'keni qa unë bisë një mirësh, po qa mjetë e shkeni që luftoni sa i ka polici, sa unë bisë ta trafikantë, me qarë do ta... Ne nuk kemi qarë unë basim, Zoti Rama, dhe jo vetëm Zoti Rama, po dhe shumë të tjerë, partner të Zotit Rama, koleg të Zotit Rama, lobis të Zotit Rama, ambasador të Zotit Rama të jashtëm dhe të broqë, kanë bi 27 vjetë që jetojnë për familjen e Monika Kryemadhi dhe Ilir Metës. Kanë jetuar deri dhe letrat higjenike të familjes tonë. Po ta them të gjë dhe më keq se Verozha që mund bënte në kohën e ti.
dhe nuk kanë gjetur 100 me floku. Por nuk po flasim tani thjesht. Pazari ka sa të duash, por kur di të them vetëm këtë gjë. Nëse Lulzim Basha. Tani këtë ka kjo. Apo Monika Kryemadhi. Apo kushdo deputet tjetër, apo ish ministra. Do të kishin qoftë se një fije frik nga drejtësia, ose do të kishin ikur, ose do të theshin fasade Edi Ramës si që janë këthyrë ca të tjera atje, për shkak të shumë pisliqeve dhe gjërave të tjera që kanë bërë, ose do të vegjetonim dhe do të bënim si kur bënim opozit, banim nga një fjalim në parlament, ditën e njëte, shanim Edi Ramën, dhe vazhdonim jetën normalisht dhe prisnim kur na vitë okay. Rada. Zotë Kryemadhi, Zotë Basha, jemi 45 vjetë, Zotë Rama është 10 vjetë me i matë se ne. A ku të më dhu ku qëndronë diferenca midis me dhe Zotit Basha, tani dhe Zotit Rama. Tani tjetra, ajo që ka duhet të them, reforma në drejtësi, po ju a them sincerisht, është një karamele bajate që tashmë prodhon vetëm diare. Jo, jo, duhet ta merrni, duhet ta merrni seriozisht këtë moment. Jo, jo, nuk e marr. Ai thotë, ai thotë që ju, ti ju të gjithë keni frikë nga reforma drejtësi. Ai s'ka frikë. Un kam patur isha në një në studio. Zoti Rakipi, më dëgjoni një sekond. Po, po më dëgjoni një sekond, lutem. Nuk kam frikë. Po jo sepse nga drejtësia shqiptare pa dëgjoj këtë. Po ata pse s'kan frikë? Drejtësia dhe as nga drejtësia amerikane. Po. Nuk keni. Po, un nuk kam frikë. As nga drejtësia shqiptare. Dhe as nga drejtësia amerikane, as unë, as bashkëshorti im, dhe as fëmijët e mi. Fëmijët e mi pasaj bëjnë çfarë duan, kur tritën që të bëjnë zotë e vetës. Po? Tani, ky Zoti Rama, se ai Bilali i bëri ca vite burg. Ai thotë nuk kam frikë. Po, as ai, as Taulant Balla, as askush. Po le të takojnë një, po le të takojnë në një zyrtar atje në Amerikë. Po mimo ky ku nuk paska frikë nga drejtësia. Po pse si ndoreqe ky tetohet siç kanë ndoreqe gjë që njaja? Se dha ndoreqe Ilir Usmajli, dha ndoreqe Ilir Meta, ka dhe ndoreqe shumë të tjerë kur janë akuzuar. Ka dhe ndoreqe, kanë lënë mandatet, ka shkuar janë për balun gjukat, edhe janë rikëthyrë politikës. Po këj ku që nga ka qëtrim, ka që pasër, i barë, si bora. Pse nuk jep dhe këj ndoreqe? Dhe ne të shkoj të tohet. Ok. Kush do t'i këthej ato parat e beketit? Po, të bëjt dhe një pytje, se ka arrestuar këto dy dit një a 200 veta. Ora i, recepcionisti, ku është më vla? Jo, edhe i kaluar. Ai recepcionisti që ka vjedhur një 40 milion euro. Ku është ai recepcionisti? Që ndalon. Zoti Rakipi. Po. Po të bëj një pyetje. Ky që ka arrestuar një 400 veta me këtë Sander Lleshajn. Ku është ai recepcionisti vlla që ka vjedhur një 40 milion euro? Ka recepcionist tani. Ai zhvet ai tani lart. Si që ka recepcionisti? Ta arrestonte ai, ta ndalonte. A s'ka lidhje gjuna recepcionisti? Jo, si s'ka lidhje recepcionisti. Po mi më po pse ato gratë atje në Shkodër që arreston, kanë lidhje? Ajo dhurat atë qupi që i marri 7 politikë në maska. Pyetje Klodi, pyetje fundit Klodi. Për... Zonja Kryemadhi, dy pyetje shkurtimisht kam andim. A ndjeni mirë si qytetare që u doqë një shkollë nga ana e mbështetësve Partisë Demokratike dhe tuajt në Shkodër dhe e dyta, çfarë pritet të ndodhë në protestën e nesërme? Vetëm pak minuta më parë, ambasada amerikane ka reaguar dhe në një farë mënyre ju paralajmëron ju si organizator që të mos ketë akte dhune. E para një herë, ja ambasadës amerikane, ja kemi bërë qartë, ja bëjmë të qartë, do t'ja ribëjmë të qartë, ja kemi thënë gjithmonë që protestat e opozitës ka qenë gjithmonë paqësore. Kanë qenë provokatorët dhe besoj se shumë njerëz nga ambasadat e huaja e din shumë mirë për provokatorët e policisë shtetit që kanë hyrë për të provokuar dhe për të krijuar akte dhune dhe punojnë policie. Ndërsa, sigurisht që nuk ndihem mirë me djegjen e një shkolle. Zonja Lala, unë nuk ndihem mirë me djegjen e, jo vetëm të një shkolle, por qoftë edhe të një luleje, sepse mos harojmë që çdo objekt publik që dhunohet, cënohet apo dëmtohet, nuk e paguan Edi Rama nga xhepi i tij. Nuk e paguan as me parat e drogës, dhe as me parat e unazës re. E paguan me parat e taksa paguzës shqiptarë. Para 3 vjetësh paguanin shqiptarët nga 2.000 lek për person për ujin, sot paguaj nga 100.000 lek plus për çdo familje. Paguaj nga 5.000 lek për arsim, si të kesh fëmijë, si të mos kesh fëmijë, si të kesh në shkollë, si mos të kesh në shkollë. Paguaj nga 1.000 lek për televizionë, paguaj dhe nga 1.000 lek për i televizion. Tjetër edhe për televizion. Nuk është më dhuna fytyra e opozitës, dhuna është fytyra e Diramës. I vetëmi njëri sot që është i jashtë ndihshëm, është e Dirama. Kujt i intereson të bëjë dhunë?
Kujt intereson të biron e viktimës? Edi Rama. Por në fakt, kush janë viktimat sot? Janë shqiptarët. A kanë ikë 500.000 shqiptarë nga Shqipëria? Nuk kanë dalë. A janë mbyllë vendet e punës? A kanë falimentu bizneset? A është ndërcia më e shtrenjtë? Po më Rama. A është dëgjë më e shtrenjtë se kudo në rajon? Është shumë e thjeshtë. Kujt intereson dhuna? Kujt intereson konflikti? Ai s'pranon Edi Rama. Sepse vetëm në një konflikt të madh dhe agresiv, Edi Rama mund të kërkojë një amnisti në një tavolinë nesër pas nesër. E fundit kam një pyetje unë, zoti Rama, kur flet për blerjen e votave, kur flet për përgjimet, për të justifikuar, thotë aman. Thotë që LSI-a është partia e fundit që duhet të ankohet. Pse nuk akuzon Bashën ai për blerjen e votash, po akuzon vetëm LSI-n? Si e shpjegoni ju këtë? Keni si është raporti juaj me blerjen e votave? Zoti Rama, ja zoti Abileka. Abileka mund t'ju them diçka. Sepse zoti Rama në gjithë jetën e tij që kur kandidoi për kryetar bashkia, ka dalë me votat e Ilir Metës dhe të LSI-s. Me votat e LSI-s. Ka fituar gjithë jetën e tij. Dhe në 2017, mbasi përçau dhe bëri skemat për të ndryshuar koalicionet, erdhi me votat e krimit të organizuar. Po të kishte këta dhe me paratë e krimit të organizuar. Tani po ju them diçka zoti Abileka. Më gjeni një person. Një person. Një antar të thjesht, të thjesht. Apo dhe simpatizant të thjesht. Ti bler votat. Jo, unë. Që është kapur. Unë do të përshtypë që ai nuk thot Basha ka bler votat, vetëm Basha nuk ka për të thënë influenca është apo deri është denoncuar apo është denoncuar? Apo është denoncuar nga Partia Socialiste apo nga Partia Demokratike? Me gjithë. Mjafton të pyesni zotin, nuk është një fenomen që lindi me socialistët, ë? Po tani nuk e kemi, nuk e kemi për objektiv, jo. Jo, nuk e kemi për Klodi, jo, jo, zonja Kryemadhi. Jo sepse jo, ideja votës. Jo sepse po nuk po nuk hyn në këtë lloj diskutimi. Tali që zgjedhin lëmë. Kupti unë. Klodi. Tani ai shkap me prazë dorë, tani po i kërkojnë, hajde të bëjmë të luajmë edhe Monika Kryemadhin edhe Lulzim Bashën. Nuk po i lyem. Po ka për Natale të dalë dhe ajo, po tani të lutem. Të vazhdojmë të vazhdojmë emision. Unë nuk po them që nuk kam dobur. Por Zonja Kryemadhi, më jep një simpatizant. Te falli e fundit i më the mua ti. Ai të del për keq, ë? Te falli. Që e hedhur ti të del për keq. Edhe ta mbyllim këtu. Dgjoj, zoti Rakipi. Ekstensionon. Kush del kundër dëshirave të qytetarëve të tij? Dhe kush mendon që do të ndërtoj lumturinë e tij mbi fatkeqësinë e tjerëve, fatin e ka të, shkruar vetë thonë, sot zonja Kryemadhi. Falenderoj shumë që faleminderit e juve dhe më falni për mungesën e korrektës. S'ka problem. S'ka problem. Ne këtu jemi, lajm këto fajet, lajm gjatë me kalimin e kohës. Faleminderit shumë. Faleminderit. Është shumë e vështirë që në ekranet shqiptar. Et mos jesh. Edhe ti je politikane dhe ke drejt të shkoshat. Të shpresh. Okay. Dhe mos harojmë që kapja e mediave dhe raporti Odirit e bën shumë qartë që televizionet shqiptare janë në duart e tre familjeve të mëdhaja që janë të lidhura me kryeministin dhe me oligarkët. Të tre ato kombëtarë thua ti. Faleminderit. Edhe unë të falenderoj shumë. Publicitet rikthej më njëherë. Regjia, nëse më bën mundur, deklaratën me që ka ndodhur pasi ne kemi filluar emisionin, deklaratën e ambasadës së Shtetit Bashkuar të Amerikës. Kur ta keni gati, ose të printuar, ose të më shfaqni aty, po të printuar, e dua këtu. Atëre, edhe për të mbetur për të ikur nga pjesë e parë, dua vetëm pas një sinkroni, dua vetëm një ose dy fjali. Ju lutem, sinkroni dy. Sander Leshaj është sot vegla më e ftoht dhe më e pashpirt e Edi Ramës. Në misionin e ti për të dhunuar opozitën, për të luftuar popullin, për të nxitur vllavrasje, Sander Leshaj shkëlqen dhe duket i lumtur në shërbimin e ti. Shumë shpejt ai do të mbaj përgjegjësi për helmimin, dhunimin dhe persekutimin që u ka bërë shqiptarëve për të mbrojtur Edi Ramën. Se cili prej jush, bandit me dhe pa uniform, nga Ardi Veliu, polici kriminel, manipulator jetimit Agron Gjafajt,
deri tek Roland Hysat me shok, që marrin pjesë zellshëm në shkeljen e ligjit dhe dhunimin e qytetarëve dhe të kundërshtarëve politik, edhe ju do të jeni në burg shumë shpejt. Ishte kryetari i opozitës Lulzim Basha, me zotin Azarko, e rallë, 30 vjetë, një përdorim masiv i gazit, sikur këtu janë mbledhur disa ushtri të botës dhe luftojnë me njëra tjetrën. Çfarë ndos? Ja, ata po përdorin atë gazin lociell që kanë bler këta. Kjo ministri, kjo qeveri po përdor atë gazin lociell që ka bler me tender qeveria paraardhëse, të paktën kështu. Kështu thot kronika politike. Së dyti, me që më lavdrove, më dhe që... A? Bërë dhe avion dhe armë, për shëtë do më bombardohet në më bërë protestat. Po, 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 ashtë një, jo, se nga që shkryu kjo narrativa... Kur përdojnë është problemis? Po, po, e tashti, me që se ti më lavdrove, më dhe që e gazetari vjetë, që kësë... Kë njeri ju, de jure, i ashtu përgjësia për 21 janarin, dhe po të ledzosh ish presidente Republikës, i ka vajtur i ka thënë ati që si ta mbyllim, thua i inës, thua i prokurorës përgjishëm, kështu që... Ku e ka? Se kam parë? Se kisha thirë dhe aty? Jo, e thotë prezidenti Topja. Prezidenti Topja, është fakta jo. Po. Që është e rënd, a i përdorimi i gazin lëtësjelës është, por në krasim me Kalashnikov të ato AK-të qenë ato, AK-39 të qenë ato, është pak sa më i dobët. Po, atyre, Lubonja? Për Leshajnë, generalin në fakt që... Kjo për ushtar, ushtar i Ramës. Po shiko, problemi Leshajt, diqëja është problemi Leshajt që aji ka hyrë atje sepse ka respekt madhë kryeministri për të. Ka një kryeministri për të s'ka respekt për njeri, po është njeri që i përdorë këta njerëzit. Dhe kjo Leshaj ishte një figur që e propozoi Ismail Kadareja për president, se kishte bërë një libër kundër Oliver Schmidtit ky, si kur do të na vithë Skënderbeun, Serbia ka bërë Oliver Schmidtin, sulmoni një shkencëtar këta, ky Leshaj. Në mënë, ky është një ignorant, edhe nga pikpamja se pse ka shkuar gjerë atje, si figur se e bënë dhe si të zotin, kupton ti? Përveç se ignorant, edhe Edi Rama është dyher i poshtër, sepse atë librin e Skënderbeut, për cilin ky ka shkuar atje, e përktheu miku i tij Ardian Klosi, dhe ai lëviz nga varri kur ka parë që Leshaj, njeriu që thot misioni i pamundur i Oliver Schmidtit, Ardian Klosi ka lëvizur nga varri, e mori Rama dhe e futi këshilltar, dhe ka bërë tani dhe ministër, për atë arsye, se ka bërë për një merit ushtarake këtë. Pra, e ju thoni që kjo është merita, për ta përdorë, dhe keqja e madhe këti është që përveç kësaj merite, po flasim për përdorimin e gazit, se për shkollimin mund të kete... Shkollimin, për them, unë për them, nuk u fut për shkollimin në ushtarak atje. U fut se e tha Kadareja që kjo është një figurë kështu, ka bërë një libër të shumë mirë, mërët, dhe libri ti është një paçavure, sepse një profesor i akademis në Vjenë është Oliver Schmidti, i respektuar në gjithë botën, kupton ti, prandaj, nga kjo pikpamje, e keqe e madhe është që kjo Rama merë këta njerës të cilës s'kan asë një kontribut asë në parti që t'kenë në një, po i merë dhe i përdor dhe që këtu ka kryuar këtë, dhe më nëse këtu është problemi madhë, ore sa ka përgjithsi partia, sa kemi përgjithsi gjithë neve, ndoshta, dhe sa ka përgjithsi kë njeri për këtë situatë. Po janë, ndoshta, Lubonja. Pas një lidhë asë me partinë, këtë jemi dhe këta në shtipë një gjdoj gjë për këtë njeri. Ta shumë dhe në kontekst me qëndrimin e Shtetet Bashkuara të Amerikës sot në një deklaratë ambasadës. Shikoj sa interesante, se në base ka këtu, ja do të lexoj unë tani, për herë të parë po e lexoj, në base thotë edhe ndonjë gjë për dhunën që përdor ministri i brendshëm ambasada, apo për dhunën që përdor dhe shteti, se për shembull sot në Shkodër, u përdor dhunë pa goditur protestusit, pa u kapur me policinë. Në base ka deklarata e Shtetet Bashkuara. Ja, Lubonja, dëgjoje. Shtetet Bashkuara duan atë që meriton populli shqiptar. Sundim të ligjit që mbron punonjësit civil dhe shkollat nga sulmet e pakuptimta, që mbron integritetin dhe sigurin e procesit zgjedhor dhe që mban premtimin e së drejtës qytetarit për të protestuar pajisisht, ndërkoj që bën që ata që përfshien e dhunë të mbajnë përgjegjësi. Ata që përfshien e dhunë.
Nxisim të gjithë qytetarët dhe të gjitha institucionet, kudo në Shqipëri, që të mbështesin parimet e sundimit ligjit, të refuzojnë dhunën në të gjithë format e saj, si dhe të ushtrojnë paqësisht të drejtat e tyre demokratike. Ndërkohë që lejojnë bashkëqytetarët e tyre të bëjnë të njëjtën gjë. Po ashtu ju bëjmë thirrje organizatave të protestës, organizatorëve, mfal, të protestës së nesme, që të mbajnë përgjegjësi përballë po të njëjtave parime. Që ju bëjnë thirrje publikisht mbështesëve të tyre të mbledhen paqësisht, si dhe të refuzojnë energjikisht dhunën në çdo mundësi. Pra, po këtu nuk ka për këtë të lexova. Tani shiko. Asnjë nuk e do dhunën, po kjo ambasada. Qa me ndonë kjo ambasada? Që s'ka asë një reagim, ku shefa tje ministra, deputet, bashkë me kryeministrin, kanë organizuar një vjedhje vote masive, me bandit, me kriminel, me shefa policie. Është kjo dhunë? Po, besoj. Tani, problemi madhë është se kjo Amerika njifet edhe si vëndit demokracisë. Apo jo, për demokracinë njifet. Po, ajo është. Tani, a bëjnë do të një deduksion minimal këta të ambasadës që këta njerës që kanë bërë këtë, këtë trusti i drogës, që bënë këtë banditizm në dibër, për të mbrojtur, qa do përdor këtë? Dhunë, qëfar dhunë? Dhunë shtetërore se ka ka për shtetin. Tashi, qa e shqetson këtë ambasadë në Amerikane? Që vjetë parat dhe të kërkon të qojnë Amerikë? E shqetson më shumë një dhunë shtetërore që po kërcënohet këtu në Shqipëri, apo ca njerës që tek e fundit s'kanë bërë asë një vrasje, kanë bërë protesta si që bëjnë në Amerikë për ditë, në qofë se do ti. Sa herë në një zezakë në Amerikë e re policia apo vret policia, dalin ata zezakët aty edhe djegin qytetin ku është bërë vrasja. Kupton ti? Por nuk është në i qameti mafë. Tani neve në flasin kështu. Dëmë këta duhet me ndojnë ku po e qënë Shqiprin këta po përkrajnë instalimin e një regjimi shumë të rezikshëm në mes të Evropës. Duhet t'i apin, po s'kan faj se kanë një president atje, që i kanë zirë New York Times, si ku di unë sa gënjen për ditë, kupton ti? Domë New York Times, si i kanë zirë ati Trumpit, gënjeshtra, që bënë për ditë, më shumë gënjeshtra, se sa ditë që kur ka qënë president, ka më shumë, domë më shumë se një gënjeshtra në ditë. Nuk e... Më thënë, ka më shumë gënjeshtra, thua ati presidentit, se sa... Tani, ditë në pushtet, ndoshta janë nga këta që thonë që një kryeministër që gënjen kështu për ditë, si ky Edi Rama këtu, kuptonin që ka marrë qa detyre, detyren që të mbuloj krimin, se qa bënaj, qa zanat ka i, s'ka zanat tjetër, a i zanatit i kryesor është të gjej gënjeshtrat më të mira për të mbuluar krimin që bënë me të vetët, pra të e mbajnë atje, të tjerë vjedhin, dhe ky, po dhe më thënë, ky dele dhe edhe e mbulon, gjenë përshemë, kanë frikë nga drejtësia, pra ndaj, thot këta, thot e këpa bëjnë këtë, kumëtoni, kanë frikë nga drejtësia, kjus ka frikë nga drejtësia, kumëtoni, ka për me presh, a kumëtoni, edhe gjënë Shqipëta, ose ka Amerika, thot, një dyrë, shiko Amerika, thot, pra ndaj, këta duhet i thirin më njërë, këta të punojnë së të ambasadës, se këtu, se këta thonë, flet një punojnë së ambasadës, se flet një palmer atje, foli Amerika, thonë, foli Amerika, sigur, foli Amerika, që nga koha kërë shkryuar Amerika e gjerë sot. Në fakt, unë me Antonin, kërë po vinim këtu, njeri nga këta që është këtu punon të televizionë ynë, nga tha që duke të kishur në gëj, kishë pil gaz dhe aji, kishë tithur gaz, dhe nga i nadi nga pyti mua me Antonin, tha, ore, tha, se, dini ju, thapë se Amerika është vëndi më demokratik dhe mi liri botës? Se s'ka ambasada Amerikanë. Ja, se s'ka ambasada Amerikanë. Po, e tonë kishe për të shtuaj? Jo, unë duhet të më të gjithë që për mendimin tim, ne nuk duhet të gojmë përgjësin të këtuaj, të kasë një partë e kërë. Se s'duhet e dhe ma. Pa vërës, ata kanë bajtur të njëti në qëndrim gjithmonë kanë qënë proqeverive. Pas 21 janarit... Po të ndrojë qeveria ta kalojnë në këte, thuaj, me lullin, thuaj. Ata mbështesin stabilitetin në një vënd dhe pak meren përstaj në një vënd së vogër flasë. Ka dhe një 4.000 maqedin, që janë shumë se 3-4 milion shqiptarë për ta më të rënsishëm. Problemi është, si në shojmë dhe si i shojmë, kjo është një problem shumë i madhë me shqiptarët. Ne i shojmë ata si ëndra jonë për demokracinë, si Olimpi, dhe ashtu janë ata fuqitë më dhave, ata fatët tona dhe varën dhe për tyre, nësa ata në nashojnë se një vëndi vogër problematik, po thuaj se pa interes. Dhe interesi tyre i vetëm besoj për Shqipërinë, si të shprejë, është stabilitetë, është që të mos hape probleme me shqinjët,
dhe të mos krijojnë trazira në Ballkan. Kështu që besoj që nuk është faji atyre. Ata për në misionin që kanë është ata janë rregull, por faji është i qeverive tona, të cilat nuk kanë vënë prijesisë. Është faji, është i njëjtë. Që vjen bëjnë fotografi thuaj atje. Faji është shqiptarëve. Çojnë lek për çojnë lek me kilogram për të bërë dollar me kilogram për të bërë fotografi. Qeveria fakton pyetë mua Rakipi, se unë kam marr pjesë këto protesta të gjitha. Fare shkurt sepse do kalojmë te pjesa e rëndësishme e përgjimeve. Në këto momente në të gjitha trazirat që ka patur lidhur me KZZ dhe pas ka të drejtë zonja Kryemadhi 200 të proceduar. Kam pritur numri aktualisht është shifër zyrtare e policisë apo ma kaloj. Dy fjali shkurtimisht, sa i përket përdorimit gazet losjellës në 8 protestat kombëtare, në pjesën më të madhe tyre ka qenë i pakontrolluar dhe ka shqetësim shumë të rritur edhe brenda organizatës së policisë. Zoti Nazarko përmendi jo pa të drejtë 21 janarin. Sigurisht që 21 janari për sa kohë që është një ngjarje pa hetuar dhe një ngjarje që shqiptarët se kanë marrë vesh kur si filloi dhe si mbaroi dhe kush janë përgjegjësit e vërtetë, unë mendoj që gjithmonë sa herë të ndrojnë pushtetet dhe sa herë të ketë trazira do të përmendet si një pjesë problematike. Dhe në këtë pikë jap të drejtë zotit Nazarko, se do duhet drejtësia na ishte sqaruar atë gjë dhe të mos se diskutonim gjithmonë se kush është përgjegjësi dhe pse ndodhi ajo. Nuk do të hym se për Amerikën nuk më lejon të flas më. Amerika është një vend që ne kemi ndëruar me kohë, kupton për gjithë gjë. Po jo për punonjësit e ambasadës sot Lubonja. Që kemi Amerikën, a së dyti, se domethënë B ata flasin në emër të Amerikës, praktikisht i marrin qendrimet ka lart. Edhe i marrim më po, së paku po, probleme ka sot. Matthew Palmeri, së treti, kërcënimi amerikan se do t'i fusë në listat e të pa dëshirueshme ose atyre që ndalohet viza për të në Amerikë ka funksionuar sepse jo nuk e ka bërë këtë. Mos atë këtë e ka bërë vetëm Edi Rama në emër të ambasadës. Jo. Të shtunën. Jo, e ka bërë jo, është një pyetje provokative. Është një pyetje provokative. Çka të bëjmë me shkenet e njeriu? Çka të bëjmë? Jo, të lutem. Intervista me ty Palme Top Channel e thot shprehimi është udhëzi i opozitës. Jo, është një pyetje provokative e gazetarëve provokative shqiptar, të cilët janë kamikaze televizioneve të tyre, të tre familjeve, si që tha Kryemadhi, që shkojnë dhe bëjnë shërbime për të marrë parat dhe për të vjedhur parat e buxhetit shtetit. Regjia, sinkronin tre. Dibra. Për shërbi. Ama, si duket. Po mija, mirë, këtë përshmerit jemi. E ka realizu objektivin të? Them që po. Nesëm do qëndër sa qënë edhe njështë atë i furgonë shumë, tjetë atë. Dhe i një sraun që të rinë atë do vinde shtabion. Sa këshumë për zdojnë rasë, po. Më zdalin zhonë nga nga dhe tipët për bjona tipë. Me superlativa për që? Falinderi. Superlativa. Jo, nga i. Unë po e topa a i. Të regojë se ku fiturën të hanën. Deklerojë vota rëmullaj unë arbu për shëtësën aty. Se deklerojë hapur për pësën. O, një vrejme të ndëtë. Kërë Refiku? A sa këtë radit, për të këtë radit në kështëtë. Për lejër, në që të sridur lejër, që ka këtë dojër? Problemi ati është kështë, pa e do një atë dishim i lekë. Sot, kom 4 vota, do të kërjoha dhe një 4 lova. A shumë të ka u kom pëllu shemësiu, ka një problem të shemësiu, ka fa, e kom komplikova partije. Regjia mund t'ju kujtoj që në skaletën time më pas, unë do të pyes nga zotin Noka që ishte i ftuar, por për incidentin që ka ndodhur, edhe ai nuk ishte në gjendje normale dhe gati nuk shifte për tu. Po është duke u kthyer në Tiranë, nëse në ato minuta që kemi në dispozicion për këtë pjesë, ai vjen, regjia më mundson ardhjen e tij në studio, qoftë edhe 5 minuta, për të më shpjeguar me detaje se si ka funksionuar aq minuta skema. Ishte shumë i domosdoshëm, po për ato që ka ndodhën, që ai ishte skema e vjedhjes votave në Dibër, sepse ai ka qenë prezent aty. Gjithatë dhe kanë qenë shumë të trembur, me thënë drejtën, mentor kanë qenë shumë të trembur nga flamuri, e përdorin vazhdimisht emrin flamurit. Po të duash i futim, apo i ti i ke parë përgjimet, që përmendet emrin flamurit. Po, nuk ka rëndësi thua? Jo, ka rëndësi. Pse? Ka rëndësi. Se nuk është flamuri? Jo, ka rëndësi që ta pyesë flamurin, pse ata e kanë frikë flamurit?
Sepse do t'i kapte si Hajdut, edhe për 5 minuta do t'i kisha kapur do t'lamuri në event. Po nuk po na vjen, po na erdhi. Ka një shkollë se për Dibrën, domethënë unë kam shumë tmerr që edhe në këtë tryezë. Nuk jam vjedhur thoni. Jo, prit një sekond. A po e di mendimin tim në kohën e ftohtë? Prit një sekond, një sekond. Me u përfshin dy narrativat ekstreme. Ajo çfarë ka bërë opozita? Se nuk shkoni te origjina e asaj që pse u zbulua Dibra. Dibra u zbulua nëpërmjet një denoncimi paraprak. Pra, domethënë ndjekja e rrugës institucionale prodhon efekte si këto, sepse që vjedhjet i blejnë tëra partit, Antoni do të thotë mua jo po doja nuk blen. Jo, s'tash. Apo jo? Në Dibër. I blejnë tëra po. Por kali që zihet e shin lëmin. Në këtë rast është kapur Partia Socialiste, apo jo? Dhe si është kapur? Është kapur me mekanizëm ligjor. Këto janë përgjimet ligjshme. Apo jo? Ata kanë bërë denoncim gjatë fushatës, se këta, për këta tre njerëzit, për Keshin, për atë Gjeqin, 12 persona. Edhe po. Edhe për këta arsye janë vendosur përgjim. Në këtë kuptim, unë mbahem linjës legjitimiste. Okay. Linja legjitimiste, ankimi, denoncimi në prokurori etj. Prodhon rezultate. Klodi ka një protesta që po shohim. Tu tani, dakor, ti mund të thuash këtu. Këtu ka një linjë politike. Po. Ne nuk mund të presim një proces zgjedhor për të mbajtur. Kështu i binde që Nixon do ishte president derisa të spaqë. Jo, kanë fjalën përgjithësi. Derisa të gjendet drejtësia se kush është fajtori që ishin përgjuar opozita te hotel Watergate, Nixon do ishte president. Jo, ai ndërpreu mandatin. Përgjithësia është politike. Përgjegjësia penale është për futur njerëzit në burg. Përgjegjësia politike është për të qëndruar apo jo në një pozicion publik, institucional. Në momentin që këta kapeshën peshën dorë, duke bler vota, duke organizuar një makineri kriminale me kriminel për bler votat, atëherë do t'ikësh. Jo vetëm në Dibër, se Dibra dakord, Dibra do thua që ti ka vjetë PD. Po, për PD nuk ka pas organizim të tillë kriminal kapilar me bandat për të bërë, e ka bërë në mënyrë sporadike, edhe kur ka qenë në pushtet, e ka bërë edhe kur ka qenë në opozit. Tash këtu jemi në konsiderata, ta tha, ta tha. Jo, si konsiderata, këtu janë informacione që ne kemi mbledhur si gazetar. 450 ato kuza nga kampo. Jo, ne në Dibër un kam qenë në 24 dhe kemi marrë informacione, ja ka qenë Klodi, nga kemi ndjekur jashtë zakonisht më mirë se sa PD-ja vet Dibrën, kemi arritur të marrim dëshmi nga njerëz që u shitur, që u kanë vlerë votën, që kanë shitur votën. Që u mblidhin kartat e identitetit, që u patur të mësime asë kohë. Jo, a u besoj të integriteti jo të një. Ti e di që vota në Shqipëri, jo të bëj për e di që vota në Shqipëri shqitet 50.000 lek apo jo. Edhe me ullje të shmimi 20.000 lek. Falë, falë. A shqitet. Një sekund. A e blenë të gjithë. Ta diskutojmë pak të të diskutojmë. E dyta, e dyta. E dyta, a e di që gjithmonë me bilancë. Po se kemi një problem. Kemi një problem. Ti do të fut për këtë arsye. Po të lutem, sepse kemi problem. Zoti Nazarko thotë që vota blihet 50.000 lekë. Dakor, mund të bie dakor për një moment. Po të ngresh një mekanizëm të tërë që të përfshihen drejtor, të lutem. Po jo të lutem tani që nga kryeministri deri tek i fundi, deri tek zyrtari më i ulët, kjo pastaj nuk është një gjë normale dhe nuk mund ta shitet si standard. Ky është problemi. Sepse ju thoni që një individ i caktuar shkon dhe vën fusha dhe blen vota dhe bie dakord me ju në këtë pikë. Por ama të marr për një moment se në fakt ajo biseda zoti Trama në pamje të parë duhet si bisedë normale me thënë drejtën. Ja rritet të objektivat, mund të flasë edhe në terma politik dhe nuk po hyj diskutimit. Po të flasi nga një telefon, të flasin dy ministra, një kryetari i Komisionit të Ligjeve dhe të gjithë me radhë të thotë, fillojnë të bëjnë pazare duke e ditur që janë në përgjimë, e kanë konsideruar zotin Nazarko veten të paprekshëm, sepse e kanë ditur se prokuroria sokoe, unë jam gazetari që mbuloj prokurorin, pas denoncimit që ka bërë Partia Demokratike, zoti Abileje ka qenë drejtori im, ka dalë me deklarat për shtyp, deklarat zyrtare prokuroria që tha, kemi regjistruar procedimin penal, dhe dihe zyrtarisht që ata ishin përgjimë dhe nuk e vrisin mendjen. Pra thonin, zoti Aga, ku do me shku ti, Ursi Manja i përgjigjet dhe thotë, ku do me shku në Bulqis, jo më vlad, do të qojmë pak më nalti, thot. Pra bëheshin pazare hapur, ky është problemi, sepse që shkosh dhe të japësh 50.000 lekë për një vot, mund të kuptoj, mund të ndodhe dhe e kupton, por problemi është që ngritja një mekanizmi, e policis, e drejtorve të arsimit, e të gjitha, dhe të bëhet pazare hapur. Lubonja kiste me Nazarkon, në moment, se kjo është çështje shumë e rëndësishme, që vlen të diskutohet edhe të peshohet mirë. Se a jemi në një situatë që ashtu kështu ka qenë gjithmonë, apo jemi në një situatë që është përkeqësuar.
këtu duhet ndarë gjëja, për mendimin tim. Unë e mësoj kësaj teze, që kategoria shtet-krim, shtet-korrupsion, si që gjykojnë shumë edhe ndërkombëtarët për Shqiprinë, pra ka shtet, po ka dhe krim të organizuar, po shteti po e lufton më pak, po e lufton më shumë, apo ka shtet, po ka dhe korrupsion, brënda shteti dhe korrupsion, i është një smundje, po shteti. Kjo, për mendimin tim, me ramën në këto 6 vjetë, është te i kaluar si kategori, që nënkupton dy entitete, pra shtetin dhe krimin, janë dy entitete, si që ka, gjdo shtet ka krimin e helte vetë dhe i lufton. Problemi math që të regojnë këto përgjime, si pas mendimit tim, është që këtu nuk kemi më këtë ndarje, po kemi shtetin dhe krimin të bashkë. Të omen, janë një entiteti vetëm, është një regjim pra. Se, si vërtetohet kjo? Kjo vërtetohet, jo vetëm nga përgjime, po të bësh dhe deduksionin e përgjimeve. Policia që është e përfshirë, ekonomia që është kapur e gjitha nga rama, me tendera që është ndajnë këta me gjitha, në kohën për para, vështirë thua që kishtë, por gjithësësi, kishte një lloj ndarje me qënë se ishin tre partit kontrolonin njëra tjetërën dhe ashtu është vërtet Flamur Noka ka shkuar si i fort atje. Por ky i thot qa është Flamur i parateje, kjo është me rënda që i thot aje atje. Por qa ja thot aje ati? Një bandit që po të shosh në ftyrë duke që është një bandit. Nuk merë me ftyrat, po ati keshi si e ka i. Nuk tonë ti? I thot qa është Flamur i parateje, por qa ja thot? Ja thot për fort. Mua ajo që nuk i thot është më rëndësishme, që nuk i thot pëse nuk e denoncon për policijë. Dhe tani, po që ta mbaroj këtë ide, lutem, Anton, ka shumë rëndësi kjo. Pra, që këtu kemi të bëjmë me një shtetin të këthyrë në organizatë kriminale është problemi madhë këtu. Nuk ka qenë kështu, kishte tre banda që luftonë me njëra tjetërën, kishte më shumë apsira, prokuroria sigurisht se thonë ca, pëse se hapi prokuroria, pëse hapi se kishte rama për shtetin e ishin ca prokuror të Berishës, ca ishin prokuror të Metës, ca ishin prokuror të Ramës, kështu ka qenë, nuk ka qenë, por ama më mirë me këta prokurorët, se ja doli kjo, u bë një përgjim tu, u bë ditë shka, se sa kur kapet gjithë shka, kur kapet gjithë shka, atëre është merë, dhe ky projekti i tia është që të kap gjithë shka. I vetëm të shkosh një denë, ore po, pse ju qepën dibre se në fund fare duhet lësht hanë dhe tjerët, ore, se dalin e i veri ju atje, po do hanë njerëzit, do hanë. Që ke me dibre në ti lëre me 400 vota me zi e fituan dibre, shkon aty, gjithë shtetin mobilizon, për shkon me 4.000 tim shumë. Dhe me 4.000 më shumë. 4.000. Gjdo qeveri konsumohet dhe umbet vota, gjdo qeveri umbet. Ky ton të fitoj nga ashtu i vetëm fare. Si deli i vetëm ky, dhe si mund të besoj unë, dhe se thot një të tërë që... Përveç për pas se të futin sinkron... Për zgjedhje, thot. Po si mund s'kemë frikë unë të qafë... Shiko sa interesant. Shiko, mentor, se këta, shiko qafë pranojnë. Vetëm këtë gjë pranojnë. Sinkronin tret, lutem regje. E, jam në jetë avullin kësu, ku ke qenë me shkutin bëllqizë? Pa. Ake, hasta. Kus të dhe? Vjeni të me kërë ministri dhe në ministra. Jo, unë të garantoj të apë të fatë të dëjqetën. Kure të dhe, që në zbina të të keshe në të qëtën? Së me më. Alo, o berdo. Një mama. Si e? Nuk shok e punë që të e gjemali telefonin që të falendurër unë dhe. Jo, mështë nuk shumë kjo. Jo, të ligurëm. Në të planë e institucionale nuk shumë. Sinkerisht, nuk ka këtë një. Me gjithë atë, falemderit shumë për angazhimin. Je i malë. E kam të të rrisë. Je i malë. A dhe mështë të rrujë ka një për ato që zonë atasë, sa atë rabin e bërë, atë e legjë. A, nga mështare jotë. Po? Ku je, mështë la? Mu më duhet me shku pak atje. Ku më? E bulqiza. Po ndru. Ne thomi për shkesh për manandër ju. Ne më me ju e tjetë. Ta të atëm gjesh mu, nëse do me gjemali se këtë e komë të shkatin e komisionit sigurisë, ne bim lafin grish për manandër, të na duhesh për me gjemat madhe, se mund duhet gjemat vogle, ata o mbihuj. Ne, va, ja. Kërë e bëje së guim të vërë, i taj kare në. E isha të qitë ramën, të fërë ramën, të qitë. Mërë zotë, tërmet, tërmet.
Po, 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 tërmet i qire dorë. Jo, të kemi po me ty. Tërmet. Ja, e, po më shkrujt e i robi. E sa shkuna po flenë gjumë, shkjo bërë, ta jom habit, kërse e gjumë, ta jom habit. E jom habit me se lisën e me luzin. I tha se pas ke vjo të avion që këtë ujnë e mund nga afer. Tërmet, tërmet. Ajde jam qafë të rojë zë. I kim rëmë, duke se dështë të dori lavë jëtë mimi. Ja, dështë me i zyrë të madhe. Aha. Në mërvesh, ato jam vesh mirë, apo? Po me e mërgjë. Kretari për e dësë me gjithë jesë të vetë për shëfredi shëhur. Ja, së shë vëtë. Po ja kontrolova, shëtë shëshi, sa ka vëtuë për 20 minutash. Po ja shifë sharët të shpitë. E takova më për të kajë. Shë shka kur gjahë? Da i këndi që në një kafe. Po i ka barohet të punë. Të më thënë, jemi Riksvjellë, po jenë dhe mentore që i konë të një të ju kam birë, në gojë pjesa poshtë e kanë marrë shumë me dorë dhe e kanë gjithu lartë. Njerëzit nga më të rëndësishmit të eri lindjes. Nuk e ashtu letërsie në celebroj. Jo, se shpun letërsie. Shpun letërsie këtë. Po kjo është, është më mirë apu këshu nga poshtë, se sa të mbash në gojë një gjithë, ja më fëthuaj të një, më folë për. Se mirë votat si pranojnë. Vetë kënajësie, këture mafuqie. Ashtu e, pa. Mafuqie, ma dhe. E kuptoni që e thot e i? Po, jo, doja të hapja këtë pistën e këtë të diskutimit për si qeverit fitojnë votat edhe për bashkit. A? Pse ky është mesja. Pasi qoftë ty. Kur i kanë fituar? Si rregull i fitojnë zgjedhjet. Në 2007. Ai që fiton zgjedhje parlamentare fiton zgjedhje lokale. Jo. Se aty ka ndodhur një incident. E diti si çka ka ndodhur? Botova unë në skandalin. Dy herë Berisha. Skandalin seksual. Po, vetëm ai e ka. Shkuan morën. Qëllim 90. Mentor. Botova unë skandalin seksual dhe këta shkuan morën 4000 vota. Rëmbyen 4000. Ti e paske fajn atë. Po, kështu ka ndodhur. Po, lëboj. Fal, se shiko. Mos qeshim, se është për qeshur. Dëgjom, fal. Këta thonë do hymë në Europë. Ati e një Itali, për shumë, jamu që nuk njifet për në i shtetë nga ata, e diti kush i organizon zgjedhjet? Zgjedhjet. Ministria e Brëndshme. E Brëndshme, sigurisht. Ministria e Brëndshme siguron zgjedhjet të pastra, të pavjedhura, mund të ketë dhe t'i guatja edhe në gjithë gjithë botën me mafja. E përnimore. Këtu tani, gjithë policia është e angazhuar për të vjedhur vota për Edi Ramën. E kuptoni që nga ministri, e me radhë. Dhe më thënë ajo thënja e famshme, të vjedhim votat që të vjedhim shqiptarë, dhe të vjedhim shqiptarë që të vjedhin votat që kyja thoshtë e Berishës dikur, tani e ka quar në ekstrem në mënyrë më skandaloze. Dhe mjafton ka që këtë këtu nuk është më, e kotë që të bëjmë komente me këto përgjime, është një tronditje e madhe, në kuptimin është turpi madhe, turpi kujetojmë, për te asaj, për dë, për së, për kështu, turpi kujetojmë, si mund katanizet njeriu me dignitetin njeriu në 200, në 2000 lek, treja, apo 5000 lek, treja votë, kuptonti, si ka mundësi këta që e quen e rilindas, kuptonti, shkojnë blenë vota njerëzve më, e kupton apo se çdo më thënë, kur njeriu reduktohet në një gjë që thjesht blijet e shitet për 5000 apo për 2000 lekë të reja, është skandali më i madh që i bën njeriu ti, që për çfarë e ndërton, për cila është lumturia që do ndërtojmë ne, cilë është kjo që dolë nga komunizmi për të shitur 2000 lekë vota? E di ku jemi apo jo, dhe s'kan turp fare, më s'kan turp fare, i kanë kështu sikur i kanë, sikur është normale kjo, në më kështu është bërë në Shqipëri. Orë, kjo është skandal, më, kjo është të hidhësh nërë, më, ti kështë nga kjo vënd të prana i ki njerëzit, më tonë. Më shkruar nga Gjermania, në dikush që nuk mund të judisot, nuk mund të përshëndesh nga, të përshëndesh nga Gjermania, nuk mund të barazosh përdorimin e parave të drogës, për të blerë vota me ndikimin e partive të opozitës në procesin zgjedhor. Po kështu përdorimi shtetit dhe elementve kriminal, këtë që po themi, në funksion të votë blerjes, ka fshirë kufijtë midis shtetit dhe anti-shtetit. Krimit organizuar këtë që tha Lubonja. Zef Preqish, që më shkruan nga Gjermania. Pra, por
por Zef i dashur që rinë Gjermani tani, se një dyjet nga ndem ke shkruar, janë dikje edhe një episod tjetër, një sinkron tjetër, ku këta nuk pranojnë asgjë fare. Regjia? Po, më thuaj ku ka dalë Damian Gjikon? Ka forën. Ka dalë o vla. Ha vla, ku ka dalë? Më tregoj ku ka dalë. Damian Gjiknurin, për Damian Gjiknurin ka komente, nuk ka dalë kërgjim. Ka komente, ka dalë o vla. Po jo, pra po tëmë tani, për Damian jo, po tëmë Gjiknurin. Damiani doli më fatziu nga gjithë. Dilte po thoi se në gjithë përgjimet nuk kishte përgjim pa Damiani. E dëgjuat çfarë thotë kryeministri? Jo, këto përgjimet e lehtësojnë Damianin. E lehtësojnë. Sepse ne dinim që Damiani ishte drejtuesi i fushatës. Në fakt, ishte i merë Lala. Kështu që s'është përgjësia Damianit për skemën. Ne mendonim që... Jo, e pa tërmetin e bëm bashkë dhe... Po dhe ju merin s'kemi se të shanëse. Ishte shefi i fushatë. Enton, ju merin s'kemi se të shanëse, dhe ka qenë punë vetë. Nuk e shajmë, jo. Ne lecon Damianin kuptim në përgjësisë. Problemi të këta është, Damianin dhe të këta tjerë. Pra, nuk ishte Damiani shefi i fushatës, po ishin... Te Lubonja, ky nuk pranon në gjifare. Tani, një temë emisionin, ndoshta mund të ishte kjo. Sa këtu kemi degenerimin e një regjimi që e një sistemi që erdi kështu ku krimi u rritë edhe u bë sundu si vëndit, për te gjithë faktorëve politik, dhe sa është kontributi special i një njeriu që ka emrin Edi Rama me smundit e tia psikike, që do t'i diskutoj pak dhe me zotin Koqa. Që kemi arritur këtu, këmëton ti? Minutat të arshme. Për mendimin tim, është pjesë, e këti procesi, edhe vullneti i këti njeriu që ka dhe një frika që tha Nazar, ko është frika cak, dhe njojnë po e mbështet Amerika. Po edhe ajo frika ka një... Shiko, ka përbal. Shiko, ka përbal i veshë dhe psiqike, dhe morale... Të gjithë diktatorët janë frika cak, e diti, ata që i ka bërë analizë diktatorëve, se pikërisht diktatori nga frika që shkon në krim. Ky është problemi madhë. Kupton? Ç'a bën ky? Nga që është frika cak tani e do dibrën me çdo kusht, i do gjitha që mos lëviz asnjëri. Po ti e kam fatosur se këtë duhet ta bëj. Po. Shkot, di më vjen një shpjegim pse në veri votojnë për ose kanë votuar, se tani me këtë që ndodhi e kanë ndryshuar. Votojnë për demokratët. Të duket në një arsye, ajo është pjesa më e varfër e Shqipërisë. Ëh? Përveç se prishet ai rregull që zakonisht veriu është i zhvilluar kudo në Evropë, tek ne veri është më i pashkuar. Jo, ne pse voton? Pse ka votuar? Ti mendon që ka një arsye ngushtësisht historike? Kjo që po flas me Ramën, si pyetje, për çfarë the këtë pyetje që futemi në muhabet çfarë thoja unë, jo kështu. Po, jo, do të them këtë që po ka patur një përpjekje të institucionalizuar, unë e kam shkruar këtë dhe po i referoj më së fjalë tën, që Partia Socialiste për ta zhbërë këtë të vërtet, që fakt që gjithmonë është votuar, për të marrë votat edhe të veriu, apo jo, ka vepruar edhe me burime të pastra, edhe të papastra, edhe me fonde publike, sa aty në Dibër u destinuam duket një 4 miliardë lekë për vetëm për të fituar zgjedhjet aty. Edhe me kriminel. Kjo është plotësisht e vërtetë. Po ama dhe në fitoren që ka patur, këtu si jemi për ta relativizuar, po themi për të treguar që ka anomali, sepse ty për shkak që ti je mendimtar i madh, nuk bën kështu me këtë fakt. Pse populli më i varfër vetë voton një parti që gjë është e tjera? Nuk ka lidhje me popull. Pra, domethënë vullneti popullor është manipuluar edhe atëherë edhe tani. Po t'ja përgjigjen. Pa dyshimo që në veri është përdorur pak shkodra që antikomuniste. Kategori e vjetër për mua, komunist, antikomunist, nuk i përgjit realitetin sot. Sot është problemi oligark edhe popullin në nështruar totalisht. Ky është problemi armiku sot. Jo, komunist, antikomunist, është përdorur kjo. Një loj armitësie veriut me komunizmi, sepse asë njëherë nuk ka qënë, është përdorur dhe BD-ja ka instaluar, po themi, pushtet në vetë atje, ka kryuar grupët e interesit vetat dhe kriminale, por mos aroma, se a i tonë doshi që nga veri është, është lëse, social-demokratë sot, se këtu janë kategorit, apo jo, është social-demokratë, apo jo, a i Paulin Sterga, këta janë dy më të fortët që ka shkodra, që dalin atyre, këtë dojnë se duhet i përmëndë e mërat, po dhe me pëdën kanë qënë, kanë qënë dhe me pëdën, pra, në regull, tani, qa bëri Rama, që është vepre Ramës, pikrisht, lërë edhe, unë jam kundra këtyre, po në fund fare,
mos i merë të gjithë dhe këta oligarkët, gjithë merë dhe Tomën, merë dhe Paulinin, merë dhe X-in, merë dhe Y-lonin, merë dhe këtë Ndibër, merë dhe Ymerlalin, merë dhe këtë, kuptonti, në vënd që ti luftosh, të paktën ruaj pluralizmin e oligarkëve që të ketë shik një Shqipëri pak më, që të bëhë dhe fasada më mirë. Fasada e demokracisë, e fasada është kjo. Do të thonë, këta gjithmonë thonë, "Ky është duku dhe këtë dhe dua tepsin komplet," thotë. Dhe e ka çuar situatën këtu. Unë jam dakord që këtu shumicës janë demokratë ata që protestojnë. Po ju ka ardhur këtu se luftojnë për mbijetesë. Dhe ti duhet i lësh, po ti je politikan i Zotit, duhet lësh mbijetojnë edhe ti. Jemi jemi në limite për këtë pjesë, zonja Lala. Ka përgjime të reja, ju kishit një njohje me Sava Rareun kur intervistova gazetarin Gjerman, tjetë, Peter Tidin. Nuk mu them asgjë me siguri, sepse Peter Tid ka qëndruar... Jo, ka një detaj. Tauland Balla, në një 24 orët e fundit, ka tha që unë kam biseduar. Jo, të themi një detaj. Sotë, që unë kam folur, thot me ata aty, po përgatit e që kishte marrë masa. Dhe ne dinim që ishte Tauland Balla. Po mori masa vetë që unë kam biseduar me Keshin edhe me qishin ata. Keshi, Kashi, Fleshi, me gjithë ta të Dibrës. Por nuk doli. Ka përgjime të tjera, atëra ajo shkurt e duar. Atëra ajo shkurt e duar. Shkurtimisht lidhet me faktin që Bildi, por edhe mediat të tjera, në dijenim time, disponojnë përgjime dhe për dosjet të tjera hetimore të qelura në Shqipëri. Konkretisht për Zotin Balla nuk di them, nëse ai ka folur dhe pranon vetë, mbasa mund të kemi përgjime të radhës, por sigurisht që ka edhe për dosje të tjera që nuk kanë lidhje vetëm me shiblerjen e votës, por janë kemi biseduar dhe në një emision më herët, nëse mbani mend, kur e kemi patur gazetarin këtu. Për të kthyer tek zgjedhjet e Dibrës, unë mendoj aty duhet ta vëm theksin, sepse nga zgjedhjet e Dibrës më pas kemi edhe 339-ën e famshme të Durrësit, se në fakt zgjedhjet e Dibrës Rakipi në thelb janë zgjedhje vendore dhe nuk kurse dhe janë zgjedhje të pjesshme, bëhet fjalë vetëm për bashkinë e Dibrës. Si, vjedhja është. Të lutem, jo çfarë dua të them me këtë, pra, në këndvështrimin tim dhe me çfarë njohurish kam unë dhe informacionesh që kam unë tek 339-a, e njëjta situatë, njëjti mekanizëm që është përdorur tek zgjedhjet e Dibrës, që përgjimet na e tregojnë qartë që janë përfshirë të gjithë zyrtarët lokal dhe zyrtarët e lartë, si ministra, ish-ministra, në rasti konkret deri në biseda tek kryeministri, i njëjti mekanizëm është përdorur edhe në zgjedhjet parlamentare të 2017-s, por me ndryshimin që janë eksponent të krimit të organizuar, të cilët japin urdhra dhe sigurojnë vota për llogari, për shkak në rastin konkret të Durrësit, për llogaritë të Partisë Socialiste. E njëjta situatë ka ndodhur edhe në Lezhë. E njëjta situatë ka ndodhur edhe në Shkodër. Pra, sepse është një, të lutem, është një hetim i cili nuk shikohet i ndarë. Problemi është tani të gjithë personazhet e përfshirë përpiqen të relativizojnë duke thënë që ne, të lutem, ne nuk kemi bërë shifrat e votës. S'kemi minuta. Të lutem, po duhet ta them këtë gjë, sepse ky është Eldi. Po pra, përmbledhje. Problemi është që në momentin që është një X person, në rasti konkret, Arben Keshi ka marrë dhe ka siguruar vota për Partinë Socialiste, me njëherë më pas është promovuar. Ka vajtur shef komisariati. Ka marrë gradë, ka marrë bonuset e vetë. Robert Daga është promovuar. E të tjerët me radhë, për të mos t'i kapur, Ymer Lala ka vajzën sot deputete në Parlamentin e Shqipërisë. E fitoi në siglën e PDU-s, faktori qam në Dibër, me qënë se jam edhe Dibrane, po ju them që së votuar kur. Ka marrë gjithë si po t'lutem, sepse ka dhe mënyra për shqilbirin e votës. Ose para direkt në dorë, jo të lutem, ose para direkt në dorë, ose duke u dhënë favore. Fakti që aty del hapur, që diskutohet për poste, punësime, urdra, sekreci vote, do të thotë që këtu jemi në një mekanizëm kriminal për shqiptarën e votës. Pra, në një mekanizëm kriminal për shqiptarën e votës, thotë Klodi. Pra, thotë e thotë prokuroria se po, jo, në konkluzion. Pra, jemi në një moment të tillë, zotë Lëbonja, që të konkludojmë përfundimisht për këtë pjesë emisioni. Në vitin 2008, thuaj mentor, po sa më shkurt lutem. Këtë shikoj vërej që në gjithë ato tryezat e diskutim për Dibër, askush nuk thot mekanizëm kriminal, po me çfarë parash? A ishin para të drogës? Prit, po ishin para të drogës? A ishin para që shteti vati dha 1.4 miliard lek, më rezulton mua biznesmenëve të caktuar Dibrani dhe Dibrani. Po kemi të natim me Zotin Azarko, këto duhet na thotë prokuroria, po të lutem. Në një emision tjetër, Azarko, ki durimin dhe besimin, ti vetë diskutojmë nga vinë këto para, por që janë pista. Ne kemi vetëm në trazirat, e KZ-s, në dy ditë rreshtë kemi të proceduar, ndërkohë që ti ke një mekanizëm të shkëgjë e votës, dhe nuk ke
Klodi, faleminderit. Ja, të lutem. Klodi, faleminderit. Faleminderit. Pra, në konkluzion. Në vitin 2008, presidenti kryeministri Sali Berisha bashkë me liderin e opozitës Edi Rama morën, ndryshuan në kushtetutën e Republikës Shqipërisë. Bën një sallatë ruse kodin zgjedhor, e bën atë copa-copa, përzun zbuan të gjitha partitë vogla, Lubonjë, dhe mbetën thanë njëherë ti, njëherë unë. Mirë po erdhi momenti që kur vjen njëri, kërkon të ri gjithmonë, të mos vijë tjetri. Atëherë çfarë bën? Thirrën policët. Një minutë. Që themi njerëzve ç'është konkluzioni sipas meje. Dhe kemi analizuar këto kohë. Thirrën policët. Policët nuk i vitin dot vota të gjithë. Atëherë thirrën njerëzit me rekorde kriminale dhe kriminalët. Ata duhet të marrin votat që qëndrojnë në pushtet gjithmonë njëra palë, duke goditur dhe palën tjetër. Jo njëherë tjetri, por gjithmonë njëri. Dhe kështu pushtetin e Shqipërisë shkon deri atje sa në datën 30 Shqipëria mund të shkojë dhe në një përplasje civile. Falenderoj të katër ftuarit e mi që ishin në studio dhe unë do të vijoj. Regjia më ndryshon dhe strishën, jo vetëm intervistë me Koçë Kokdhimën, i cili do të jetë pas publicitetit me mua, por edhe Noka i cili do të na jap ato shpjegime për shkak të ardhjes fare të vonuar. Le të vi Kokdhima pas publicitetit. Faleminderit Klodi.